Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio Emsioni Topin, si çdo të enjte në orën 21 një intervistë të anuncuar gjatë 4 ditëve të fundit, një intervistë drejtpërdrejtë me presidentin e Republikës, profesor doktor Bamir Topi. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti president. Duket se ka qenë një situatë tensionuar politike, një situatë që ka miksuar lajme pozitive dhe negative, siç ndodh shpesh me Shqipërinë. Kemi marrë një lajm mjaft pozitiv, do ta quaja madje pak festiv, siç është ai liberalizimit vizave, pra një ëndër vjetër shqiptare, por kemi marrë një notë negative, për të mos thënë ndoshta mjaft negative, në statusin e vendit kandidat. Pra kemi fituar diçka dhe kemi humbur diçka. Si shihni këto dy lajme në politikën shqiptare? Spari do thoja që momenti i marrjes vendimit në mënyrë unanime për liberalizimin e vizave, padyshim është lajm i jashtëzakonshëm për shqiptarët. Kjo e parë jo thjesht me oportunitetet që do të kenë qytetarët, por e parë edhe në një lloj retrospektive historike, duke marrë në konsiderat që ky vend, ky popull, për 5 dekada ka qenë një izolim të thellë. I vetë-izoluar më mirë, mund të thuhet. Pavarësisht nëse i vetë-izoluar ose jo, sigurisht i vetë-izoluar, sepse ka qenë pasojë e një politike të mbrapsht, të vendosur nga shqiptarët, jo nga të një sistemi diktatorial, do thoya që ato që e psuan ishin pikërisht shqiptarët. Gjithmonë jemi mësuar ta pozicionojmë Shqipërinë aty ku e ka vendin, nga pikpamja fizike-gjeografike në zemër të Europës, në zemër të mesdheut, një vend me një qytetërim të lashtë, një popull me shumë predispozicion për të qenë pjesë e Europës dhe padyshim edhe të gjitha sondazhet kanë treguar që aspirata e shprehur nga shqiptarët është më e forta se çdo popull tjetër. Po ai plotson këto kushte për të qenë pjesë e familjes europiane, zoti Topi? Padyshim që jo vetëm i meriton, por i ka merituar edhe përpara 60 vitesh. Në vërtet sot kemi shansin, ose më mirë shumë shpejt, mbas pak javësh, të lëvizim të gjithë të lirë, pa përjashtim. Por shqiptarët e kanë pas mundësi në televizin, edhe në kohën e Mbretit Zog, dhe do thoja që ndodhi në vitet e komunizmit është pa precedent. Pra jo vetëm një izolim i thellë, por një politikë represive dhe një lloj ngurtësimi i gjithçkaje. Pra gjithçka përfundoi në një linjë statike, në një linjë ku gjithçka humbi, por ajo që mbijetoi si një dëshirë zjarrt, ishte pikërisht dëshira për t'u kthyer demokracisë. Por gjithsesi, ishte më shumë një vendim i marrë nga Europa, që do të thotë, më së fundmi Europa vendosi të fuzë dhe 2 vendet thuajse të vetme që kishin mbetur duke përjashtuar Kosovën, që ka një histori pak më problematike, apo Shqipëria realisht e meritonte liberalizimin e vizave? Unë do të thoja që ekzistojnë të dyja linjat, sepse Shqipëria spari nuk ka qenë një vend i cili mbeti në vend. Pra, gjatë 20 viteve të gjithë jemi dëshmitar të ndryshimeve të rëndësishme. Secili në jetën e vet konstaton ndryshime të jashtëzakonshme, por nga ana tjetër ka qenë një politikë konstante e Europës, e cila e pranoi Shqipërinë si një vend që do të futesh në familjen europiane, dhe ka qenë një politikë jashtëzakonisht inkurajuese për të gjitha vendet e Ballkanit. Por mbi të gjitha, unë mendoj si president i vendit, si njeri që është marrë me politikë, si njeri që ka analizuar të gjitha situatat në vazhdimsi, unë besoj që është në radh parë një merit e popullit shqiptar dhe institucioneve të vetë. Po sërish të fundit, zoti president. Po gjithmonë çështjet duhen diskutuar në një terren shumë relativ. Padyshim që ky vend ka kaluar një tranzicion relativisht të vështirë. Por mund të themi që edhe vendet e tjera të Ballkanit kanë pasur situata mjaft vështira, bile do thoya që vendet të cilat origjinonin nga Jugosllavia, ish Jugosllavia, kanë pasur edhe luftë. Gjithsesi, ky tranzicion i vështirë lidhej me një konflikt ndoshta permanent të rrymave të ndryshme, disa të origjinuar edhe nga periudha e diktaturës komuniste, por edhe një luftë mentalitetesh dhe padyshimi dëshmitar dhe atyre traumeve të tranzicionit, e cila kulmoi me vitin 97. Që është një nga ngjarjet që besoj solli jo vetëm një ndalim, por edhe një frenim psikologjik të rëndësishëm. Gjithsesi, unë mendoj që ky popull, këto institucione,
patjetër që ditën të dalin nga trauma e vitit 97, ju rikthyen rrugës së institucioneve demokratike, natyrisht kur flasim për institucione demokratike, edhe këtu flasim me terma relativ. Dhe patjetër jemi në një moment kur kemi marrë të drejtën, sigur se thashë drejt e cila u dha si pasojë një vote unanime, por padyshim jemi thithëruar për shkak të mosmarrjes së statusit kandidat. Dhe nëse unë ju bëj pyetjen e drejtpërdrejtë, kush mban përgjegjësi për mosmarrjen e statusit vendit kandidat zot president? Unë do thoja që sepse dhe vetë europianët duket sikur janë lënë shqiptarëve ta zgjidhin. Po ta shikoni raporti është jashtëzakonisht analitik, është në një kënd vështrim mjaft kompleks, ku pak a shumë preken të gjitha institucionet. Në një farë mënyrë niveli apo stadi i demokracisë është i ngjashëm me parimin e enëve komunikuese. Në përgjithësi, institucionet kanë arritjet e veta, progresin e vetë të padiskutueshëm. Do ishte një gabim në rast se nuk e trajton në një sens realist, sepse e keni vënë re që shpeshherë politika vendoset në një pozicion shumë bipolar, dikush që dhe aktualisht është ndoshta in extremis bipolar. Natyrisht in extremis. Pra, interesi i politikës shqiptare është që të afroj pozicionet, sepse duke afruar pozicionet jo vetëm arrin pikërisht në një moment që është kritikuar nga Komisioni Evropian, mungesa e dialogut politik, bile ne mund të konstatojmë edhe orët e fundit që ka një përkeqësim të dialogut politik, dhe kjo nuk është e këndshme. Por nga tjetër, mundësia e afrimit të pozicioneve nuk do të thotë që unifikojnë pozicionet politike. Përkundrazi, i afrohen realitetit, ku asgjë nuk mund të hiperbolizohet, por nga ana tjetër, absolutisht nuk mund të mohohet. Sepse arritjet në radhë parë janë arritje të shoqërisë shqiptare, nga ana tjetër janë arritje të institucioneve shqiptare. Institucionet shqiptare jo domosdoshmërisht përbëhen nga ekstrakte politike, por janë patjetër është një administratë shqiptare që kanë vetvete njerëz që militojnë në parti politike, por ka dhe njerëz që jo domosdoshmërisht janë partitë politike. Zoti president, unë konsultova në një farë mënyrë ekstraktet e raporteve për gjitha vendet që kanë pasur, pra që janë vlerësuar nga Bashkimi Evropian, dhe më del që në pjesën më të madhe të çështjeve konkrete, Shqipëria ka një pozicion të mirë për të mos thënë të avancuar me Malnezi apo në disa raste me Kroacinë, ndërkohë që pjesa politike është të jetë, po e quaj negative. Pra vihet përgjegjësia tek klasa politike, tek konflikti brendshëm politik, te mos funksionimi siç duhet i parlamentit, ose mos funksionimi në nivelin që duhet të jetë parlamenti, dhe disa institucione tjera që lidhen direkt me politikën. Nëse unë ju pyes në mënyrë drejt për drejt si kreu i shtetit, që midis dy forcave politike kryesore të përfshira në një konflikt, cila sipas jush mban përgjegjësinë kryesore për krizën e sotme në vend? Nuk besoj që do të merrni një përgjigje të prerë, sepse klima politike, sidomos ajo që origjinon mbas ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008 dhe sidomos me ndryshimin e sistemit zgjedhor, padyshim që imponoi një mënyrë tjetër zgjedhje deputetëve, një mënyrë tjetër konfigurimi të partive politike. Për të ilustruar këtë mund të them që edhe përpara është diskutuar për ngërçe politike, ka pasur vazhdimisht edhe tryeza të partive politike, sot, por ka pasur zgjedhje. Natyrisht nuk mund bëhet fjalë për tryezë të partive politike, sepse sot ky kod, këto ndryshime kushtetuese imponuan që të kemi një sistem bipolar. Dy partish kryesisht. Pra kemi dy parti. Në rast se unë do ta elaboroja më tej funksionimin e partive politike, sot edhe mënyra e rekrutimit të njerëzve që shkojnë në zgjedhje, pra të deputetëve, është e tillë që i jep shumë forcë Kryetarëve të partive. Pra sot, ky sistem zgjedhor imponon që përgjegjësia kryesore për të gjetur zgjidhjen, për të vazhduar dialogun, mjafton që njëri nga dy kryetarët e partive kryesore të mos jetë disponibël për të zhvilluar një dialog, për të arritur një produkt, edhe patjetër i gjithë sistemi mbetet ngërç. Zoti president, ju keni qenë dhe vetë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, keni një karrierë parlamentare të gjatë, dhe në të gjitha rastet Shqipëria ka arritur gjej marrëveshje, madje dhe në një moment të jetë tensionuar si ai vitit 1997. Si shpjegohet që nga 28 qershori vitit 2009
dhe deri tani 25 nëntor vitit 2010, një vit e gjys, Shqipëria nuk arrin të gjejë një marrëveshje. Vërtet është një problem mjaft serioz. Sepse nuk ke pasur një histori të ngjashme. Është për të ardhur keq, ju jeni vetë dëshmitar i të gjithë situatave që janë krijuar, ka pasur edhe një pjesëmarrje drejt për drejt të faktorit ndërkombëtar. Vetë unë cilësinë e presidentit të Republikës kam ofruar dhe institucionin për të bërë të mundur realizimin një tryeze, e cila konsiderohet tryezë institucionale i presidentit të Republikës, patjetër me një suport të faktorit ndërkombëtar. Keni parasysh rezolutën e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Natyrisht jemi në një pozicion ku palët ndonë se bien dakord lehtësisht për 9 pika, ndahen në pikën e 10. Që është? Sigurisht ajo që ka të bëjë me hetimin, ju e dini, është një debat i gjatë, një debat që është diskutuar gjëre gjatë, jo vetëm në ambientet politike, por edhe mediatike. Dhe unë nuk do doja këtu të merja rolin e supervizorit për të ndarë se kush e ka fajin, unë besoj që kur flitet për problem që ka vetë politika. Nëse unë do të isha i lirë jo në këtë pozicion të presidentit, sigurisht do të bëja analizat e mia shumë më të pavarura, po përderisa jam në pozicion e presidentit të Republikës, unë sot mund të jap të njëjtin gjykim që jep politika europiane, që sot politika parlamentare vërtet ka probleme të rëndësishme në radhë parë. Politika parlamentare apo funksionimi i parlamentit? Po ju e dini që vullnetet e partive politike shprehen dhe projektohen në parlament. Politika parlamentare, e cila shpreh vullnet politik të partive që janë në parlament, padyshim e ka bazën e funksionimit në vullnetet politike, por edhe në funksionimin e të gjithë procedurave parlamentare. Përse po mungojnë vullnetet politike për një zgjidhje? Po besoj që për këtë duhet të pyeten thjesht palët, sepse unë shoh që ka shumë retorik, ka dalje shumë inflacioniste, gati çdo ditë, ajo që thuhet sot nuk thuhet nesër. Unë mendoj që politika nuk është thjesht shprehje e emocioneve të rastit. Besoj duke pasur të drejtën të komentoj mbi politikën, për shkak edhe të një karriere relativisht gjatë në politikë, ne jemi mësuar që në politikë ndonjëherë të jemi edhe abuziv në mënyrën e shprehurit. Nuk e kemi problem atë që themi sot ta mohojmë nesër. Politika është në radhë parë një sjellje racionale. Pra politika ndërtohet mbi bazën e një filozofie, mbi bazën e një botë kuptimi, në radhë parë të një sjellje etike qytetare, të një filozofie e cila nuk ndryshon me orë. Kjo është arsyeja që ne në shumë raste e kemi shumë vështirë të kuptojmë se si një parti e krahut të djathtë sillet ndonjëherë si parti e krahut të majtë në sjelljes. Pra unë mendoj që politika në Shqipëri ka një detyrë të rëndësishme mbas 20 viteve tranzicion që të formalizohet. Që do thotë, të formalizohet, do thotë që të i jetë një politikë e ndërtuar mirë, racionale, programore, sipas së filozofie politike të secilës parti politike, dhe mbi të gjitha të ketë sensin e komunikimit dhe bashkëpunimit. Nëse unë ju pyes se cili do ishte përkufizimi juaj për politikën, për dy partitë kryesore politike shqiptare 20 vjet mas tranzicionit, pra mas ndryshimit sistemit, dhe në një evoluim shumë të madh, në një etapë shumë të pjekur të zhvillimit politik vendit nuk gjejnë marrëveshjen. Unë do të thoja që duke dhënë kosto vendit, një marrëveshje me kosto, se mund... Politika, për fat keq, nuk ka shkuar në sinkron të plot me interesat e qytetarit. Sepse interesat e qytetarit dhe rritja e performancës të gjitha aktiviteteve e kam fjalën këtu për biznesin, e kam fjalën këtu për të rritjen e interesit dhe kërkesat e shoqërisë shqiptare, janë të tilla që duhet të kishin patjetër një klasë politike që duhet të ishte bërë mbështetëse dhe promotore dhe pa i krijuar probleme dhe kthime mbrapa si pasojë e konfliktit politik. Zoti President, përveç deklarimeve publike, ju keni marrë 2 nisma konkrete për të gjetur një zgjidhje për ngërçin politik në vend. Një nisëm fillestare në një tryezë tek presidenti me krerët e 2 partive kryesore politike, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste shoqëruar nga kryetarët e grupeve parlamentare përkatëse, dhe më pas një nisëm të dytë në prani të delegacionit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Të dyja këto nisma kanë dështuar. Pyetja është, a ju vjen keq për këtë dështim?
Natyrisht, unë dhe në këtë sens jam në të njëjtën valë me të gjithë partnerët ndërkombëtarë. Do të thoni ju që a e kanë këtë ndjesia dhe ndërkombëtarët? E kanë? Po sigurisht që e kanë. E kanë shprehur edhe në bisedat? Po sigurisht që e kanë shprehur, vazhdojnë ta shprehin, sepse ky konflikt do ta quaja i panevojshëm. Tashmë është futur në një rrjedh gati kronike. Ishte momenti i artë. Që do thot anormaliteti zgjatur kthehet në normalitet. Ishte një moment i artë, sidomos mbas vendimit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, në shkurt vitit kaluar, që imponoi edhe palët që të pranonin presidentin si negociator. Sepse jo në çdo rast palët e kanë pranuar presidentin si mediator. Gjë që është një detyrim kushtetues për të gjithë. Dhe është e mirë, unë e kam thënë edhe herë tjetër. E mirë të jemi serioz, të japim seriozitet vetës dhe institucionit, të japim seriozitet vendit, që problemet t'i zgjidhim në institucionit e vendit, dhe jo të shkojmë kokë ulur për të zgjidhur në një restorant qoftë edhe ky restorant krokodil. Po gjithsesi edhe aty kishe një ndërmjetësim ndërkombëtar. Sigurisht, por kur gjërat zgjidhen këtu, dhe mundësia është për t'i zgjidhur këtu, sidomos mbas 20 viteve, kur demokracia jo vetëm vjen dhe bëhet më mirë, por perfeksionohet, dhe mënyra e sjelljes politike perfeksionohet, atëherë njerëzit, ata që merren me politikë, njerëzit më të rëndësishëm politikës, duhet të kenë arsye racionale që mund të bëjnë debat jo pafund dhe në fund fare të kenë një produkt. Dhe serioziteti i institucioneve është pikërisht jo tek personi që mbulon një institucion në një moment caktuar, por është institucioni që nuk është i presidentit aktual, por është institucioni i popullit shqiptar. Ky ka qenë dështimi juaj personal, zoti Topi, dështim i ndërkombëtarëve, apo një pamundësi për të zgjidhur një ngërç? Unë ja thash edhe një herë, në rast se midis dy individëve mjafton njëri të mos jetë dakord, kjo ndodhet në jetën civile. Në rast se një çift nuk bie dakord, qoftë për edhe një element vetëm, mund divorcohet. Por ama ka një instancë të fundit ku e zgjidh të çështje që është gjykata. Në Shqipëri nuk po ka një gjykatë që të vendosë me politikën. Unë mendoj së pari është një çështje e kredibilitetit publik. Çdo individ, sidomos çdo politikan, çdo sjellje nuk e ka thjesht të inkapsuluar në vetvete, por është një sjellje e cila demonstrohet në publik. Pra çdo individ, çdo parti politike merr me vete jo vetëm kredibilitetin politik, por merr edhe kosën politike. Zoti President, a ju ka dëmtuar ju mos gjetja një konsensus midis forcave politike në dy takimet, sepse në raportin progres raportin, pjesën e presidentit thuhet që megjithatë në disa nga çështjet kryesore debatit publik, duke përfshirë ngërçin politik që nga viti 2009, roli efektiv i presidentit të Republikës ka mbetur i kufizuar. Natyrisht. A keni qenë realisht i kufizuar? Natyrisht kam qenë i kufizuar sepse presidenti vend dispozicion mesazhi, vend dispozicion mjedisin, vend dispozicion apelin, komunikimin individual me gjithë secili, në fund fare vullneti është i partive politike. Ndërkohë thuhet poshtu që presidenti nuk ka qenë në gjendje të përmbush rolin e tij kushtetues si garantues i konsensusit, duke nxitur dialogun dhe kompromisin mes partive. Si e kuptoni këtë frazë? Kjo perifrazohet, domethënë ka pasur të pamundur në këtë klim politik. Ka ardhur kjo pamundësi edhe nga ndryshimi i kushtetues në prill vitit 2008, zoti president? Nuk mendoj që presidenti aktual të ketë riperkusione për shkak të ndryshimeve. Problemi është që ndryshimi i kushtetues, nëse keni fjalën për mënyrën e zgjedhjes presidentit, ka bëjë me presidentin e arshëm. Ndërsa ndryshimi kushtetues për funksionimin dhe sistemin zgjedhor, natyrisht që mënyra se si janë sjell parti politike, stadi i demokracisë në parti politike, mënyra e komportimit të njerëzve në parti politike, patjetër më bën të them që ndryshime të rëndësishme kanë ndodhur, sidomos në zgjedhjet e fundit në Shqipëri. Zoti President, ka pasur një propozim, ose të paktën është ofruar një propozim nga Partia Socialiste dhe aleat të saj, sipas cilës kërkojnë hetimin e materialeve zgjedhore pa hyrë pastaj ose pa u përcaktuar për çështjen e fletëve të votimit, rinumërimin e fletëve të votimit që duke sigurisht e kërkesë fillestare. Si gjykoni këtë propozim dhe a shihni një mundësi zgjidhje në këtë dritë? Unë mendoj që në mjedisin presidencial të ofruar për diskutime, as unë, as partnerët ndërkombëtar nuk kanë mbajtur qëndrime eksplicite për këtë punë, por gjithmonë kanë qenë në rolin e moderatorit e i ka takuar partia politike, kryetarët parti politike, kryetarët grup parlamentare, që të gjenë akordin
për daljen nga kjo situatë ngërçi. Kështu që nga kjo pikpamje i takon atyre, natyrisht unë kam qenë në mesazhet e mia në respekt të gjithë kornizës kushtetuese. Kush më shumë sa president e Republikës nuk do të bëj apel për respektimin e gjithë kuadrit kushtetues. Po në rast se kjo zgjidhje nuk gjendet, zoti president, ju i njihni konsekuencat që Shqipëria do të ketë? Sigurisht, këtë nuk e konstaton vetëm presidenti, por kjo përgjegjësi është për gjithë klasën politike. Askush nuk mund dali larg nga kjo situatë. Edhe ju personalisht, Të president? gjithë pa diskutim. Të gjithë pa diskutim. Është një situatë jo pa qëllim në raportin e Komisionit Evropian, preken të gjitha institucionet. Kush më shumë dhe kush më pak, patjetër janë të përfshirë në paaftësinë për të gjetur një zgjidhje e cila në radhë parë është në funksion të perspektivës europiane të Shqipërisë. Ka që paaftësh klasa politike për gjetur një zgjidhje duke i ditur konsekvencat që vinë nga mos zgjidhja? Por realiteti tregon që vërtet ka insuficiencë, ka pamjaftueshmëri të një arsye racionale për të zgjidhur gjërat. Përse ka insuficiencë? Por stadi i nivelit politik është konfliktualiteti, është polarizimi i jetës politike, ka shumë elemente. Kur e kemi gjetur 13 vjet përpara, përse nuk e gjejmë tani, zoti president? Po, kjo është arsye për të ardhur keq. Sepse duke ardhur në një kohë më moderne, duke afruar më shumë dyert të Europës, padyshim që edhe vendet fqinj, edhe Italia që ka një demokraci shumë vjeçare, shumë më të avancuar nga ne, patjetër ka probleme politike, por nuk mendoj që ndonjëherë institucionet vendosen në krizë, në impas si pasojë e qëndrimeve shumë statike që mbajnë shpeshherë politikanët. Sërish duke referuar progres raportit, ai thot, thuajse në alarm, që po vonohet shumë reforma zgjedhore e domosdoshme për zgjedhjet e ardhshme vendore. Pa arritur një kompromis me sa duket për çështjen e transparencës zgjedhjeve ose për zgjedhjet e 20 qershorit, nuk do kemi asnjë kod drejt zgjedhor. Ç'do ndodhë në Shqipëri? Po ndodhe që ka ndodhur edhe herë tjera. Unë vazhdimisht edhe kur kam qenë në parlament kam konstatuar që ne zgjedhjet i bëjmë në moment të fundit. I keni parë juve gjitha reformimet e kodeve zgjedhore që kanë marrë nota triumfatore sepse janë bërë pikërisht ditën e fundit të seancës së fundit të sesionit të fundit të legjislaturës. Çka do thotë gjithçka për në fund. Ndërkohë që një vend i konsoliduar, gjërat i bën në kohë, gjërat janë në funksion të kohës, sepse nuk mjafton të miratosh një ligj, nuk mjafton të ndryshosh një kod, por ka patjetër mbas miratimit të kodit ka ndryshimet e infrastrukturës, ka një përgatitje për zgjedhjet dhe këto janë garanci që zgjedhjet pastaj do të bëhen korrekte dhe normale. Në rast se gjërat bëhen në sforco, bëhen në minutë fundit, atëherë edhe trajtimi është si në rastet e urgjencave. Po në rast se një palë nuk merr pjesë në zgjedhje, ka pasur një paralajmërim nga opozita, jo direkt nga Partia Socialiste, po nga latë saj, që pa gjetur një zgjidhje për ngërçin e 2009-s, qershorit 2009-s, nuk do të marrin pjesë në zgjedhjet lokale. Patjetër që do ishte një humbje shumë e madhe për demokracinë shqiptare. Do të thoja që do ishte një veprim i pamatur për cilin do që braktis zgjedhjet, sepse Shqipëria sot është më e monitoruar se kur pikërisht për shkak të klimës politike. Unë, në cilësinë e Presidentit të Republikës, do t'i bëja thirrje edhe nga kjo studio, që të gjitha palët politike duhet me koshesë të plot, me vullnet të plot, me vullnet të mirë, duhet të ulen, duhet i largohen pozicioneve ekstreme, duhet të gjenë pikat e kontaktit. Kjo nuk do të thotë të unifikojnë programet apo interesat, por interesi madhor është që të gjenë dialogun, të gjenë mundësinë e modifikimit të kodit dhe patjetër të futen në zgjedhje, duke garantuar pastaj edhe cilësinë e zgjedhjeve. Çdo tentativë për t'ju shmangur zgjedhjeve është tentativë për të anatemuar pastaj të tërë sistemi demokratik shqiptar. Zoti president, nga pozitat e një politikane me një karrierë të gjatë, thuajse sa gjithë periudha e tranzicionit shqiptar dhe jo në postën e presidentit, a mendoni se kjo mund ndodh? Apo e përjashtoni si mundësi? Shiko, asnjëherë nuk mund të marrësh pozicion absolutiste, por unë besoj nga eksperjenca që kam, nga ajo që analizoj, nuk besoj që do të ketë braktisje të zgjedhjeve të ardhshme administrative lokale. Po flasim për ato të majit vitit të ardhshëm. Për ato që unë i kam dekretuar. Ju i keni dekretuar. Zoti president, kisha një pyetje që lidhet me rikandidimin tuaj. Dihet që në vitin 2012, në korrik vitit 2012, mbaron mandati juaj 5 vjeçari i presidentit. A keni ju sërish ambicien për të rikandiduar për postën e presidentit të Republikës?
duket si pyetje parakoshme, por gjithsesi është një pyetje. Jo, mua nuk më duket shumë e parakoshme, sepse gjithmonë trajtuar në sensi relativ kam parasysh intervistat e parë, jo thjesht me ju. Pa mbushur akoma 3 muaj në pozicion e presidentit, gazetarët ishin të interesuar se ç'do të ndodhte me presidentin aktual mbas 5 vitesh. Pra një lloj padurimi për të parë perspektivën politike të një individi i cili duhet që është presidenti i Republikës. Duhet të perceptohet që ka një të tashme para se të ketë një të ardhme. Pra, ende unë jam në ushtrim detyrës së presidentit dhe patjetër që çdo njeri bën planet e veta, por në funksion të kohës. Interesi im themelor në këtë moment është të ushtroj në mënyrë korrekte të gjitha detyrimet e mia kushtetuese dhe në interes të popullit që përfaqësoj. Dhe unë nëse ju a bëj pyetjen pak ndryshe, si një gazetar francez pyeste dikur Sarkozyn, në planet tuaja ekziston gjithmonë ideja për të rimarrë një mandat tjetër 5 vjeçar si president i Republikës? Edhe një herë unë do jap një përgjigje disi indirekte. S'pari mund të them që jam në një moshë që së paku fiziologjikisht dhe biologjikisht më jep mundësinë që të mbetem aktiv. Por duke referuar një pyetje që mu bë nga një student në Universitetin e Oxfordit para disa ditësh, pyetje e cila kishte një ngjashmëri me këtë pyetje që realizoni ju sot, unë ju përgjigja duke kujtuar romanin e famshëm Bankerit të Leslie Warren, i cili thonte që përse vuan njeriu në jetë në kushtet e kapitalizmit. S'pari vuan për nxjerrjen e sekretit dhe dyta që është shumë e rëndësishme për mungesën e parashikimit. Dëshiroj të referohem kësaj thënie të fortë të këtij autorit famshëm, së pari për të mos nxjerrë një sekret që secili e mbulon me veten e tij. Së dyti për të mos gabuar në parashikim. Pra, më lejoni të ushtroj në mënyrë korrekte detyrën time si presidenti i Republikës. Atëherë ne kemi gjithmonë një metodë të tërthort për të nxjerrë sekretet kur dikush nuk do t'i nxjerrë. Dhe unë po ja bëj pyetjen ndryshe. Ju keni pasur një karrierë gjatë brenda Partisë Demokratike që u ndërprer për të marrë postin e kreut ose postin më të lartë që shteti shqiptar ekziston atë të kreut shtetit. Pyetja ime është, a i keni ende mbështetjen e kësaj mazhorance nga e cila ju keni ardhur për një kandidim të mundshëm? Ju keni pasur rast të keni rast të keni prapë në këtë studio, këtë pyetje natyrisht mund t'ja bëni kreut mazhorancës. Natyrisht kreut mazhorancës, përderisa unë nuk shpreh ndonjë ambicie të kësaj natyre, nuk keni besoj të drejtë të investigoni më tej në këtë drejtim. A ka një ftohje në marrëdhëniet tuaja me kreun e mazhorancës? Jo, unë besoj që... Sepse unë sajre pyes thotë që marrëdhëniet institucionale janë shumë të mira, por unë doja ta pyesja te i kësaj. Ka marrëdhënie institucionale? Ju mendoni, Blendi, që karriera ime është ngretur në boshllok? Absolutisht. Unë kam rastin të them që kam dalë nga Partia Demokratike mbi bazën e një karriere relativisht të gjatë e Partisë Demokratike, duke ruajtur marrëdhënie mjaft korrekte me kolegët e mi, natyrisht edhe me kryetarin që sot është kryeministër. Dhe në rast që referohemi pikërisht të hyrjes kësaj interviste, kam pasur gjithmonë parasysh që politika ka nevojë që t'i bëjnë njerëzit shumë racional. Një politik racionale, me një sjellje etike qytetare, natyrisht në kupton respekt për të gjithë mjedisin politik, në radh parë për kolegët, me të cilët kemi ndarë natyrisht mjaft opsione të përbashkëta, por edhe opsione diferenciale. Dhe kjo nuk nënkupton absolutisht që të krijohet një dominant që nuk ka të bëjë me pozicione institucionale. Dhe nga kjo pikpamje, presidenti, kryeministri dhe institucionet e tjera tentojnë të ruajnë marrëdhënie korrekte institucionale. Kur ka ndodhur një thyerje mes jush? Ka një thyerje qoftë personale mes jush? Dhe a dini toni se përse ka ndodhur kjo? Ka qenë ndryshimi i kushtetutës?
Unë nuk mendoj që nëse ka probleme që nuk kanë të njëjtin pozicion mendimi të lidhen me atë që s'kanë bëjnë në mënyrë individuale personale. Për shembull, ndryshimet kushtetuese nuk besoj të jenë çështje personale. Në rast se ka pasur një tezë të ateshme të kryeministrit të vendit që thuajse lart kuptohet që ju po tentonit të krijonit minoranca bllokuese. Ja, absolutisht ka qenë një deklaratë të cilën e kam kuptuar si një deklaratë politike, po kurse si nuk jam investuar asnjëherë në mënyrë absolute për të infiltruar brenda grupit Partisë Demokratike, sepse nuk e kam quajtur akt të moralshëm. Duhet keni parasysh që unë kam ruajtur kontakte, vazhdoj të ruaj kontakte me të gjithë spektrin politik, me të gjithë miqtë e mi, dhe veprimet e mia nuk konsiderohen veprime konspirative, sepse jam presidenti i Republikës. Çdo gjë është thënë në mënyrë të drejtpërdrejtë, në mënyrë të hapur, kam qenë shumë transparent. Ju e dini që kur më është dashur të flas për tema të rëndësishme dhe në mënyrë drejtpërdrejtë, unë jam shprehur i drejtpërdrejtë. Padyshim. Ka të bëjë kjo me konstitucionin tim, ka të bëjë me pozicionin tim, ka të bëjë me karrierën time dhe në fund fare nuk e jap si atribut askujt tjetër. Në rast unë duhet të them sot diçka, sepse është kështu, jeni i sigurt që atë që them, atë gjë perceptohet, atë gjë ndjej. Pra nuk ka asnjë lloj kamuflimi në mënyrën e sjelljes time politike dhe institucionale. 2 javë më parë, kryeministri i vendit i ulur në të njëjtin pozicion ku jeni ju aktualisht, u shpreh që zoti Topi i takon atij të vendos në një moment që largohet nga kreu i shtetit, pra nga posti kreut shtetit, pa e përcaktuar se kur mund ndodh kjo, pra këtë mandat apo një mandat dytë, është i mirëpritur ose mund të kthehet të militojnë Partinë Demokratike. E keni menduar këtë si një opsion pavarësisht se kur mund vi? Po të mos dalim tani në një mënyrë alternative dhe dhënës përgjigjes përderisa unë sapo shpreha, po t'jeni sigurt të gjithë vendimmarrjen unë e kam personale. Pra nuk e kam të dipenduar nga askush. Ka pasur komente të shprehura edhe në shtyp që ju do tentonit krijoni një forcë politike të tuajën. Është e vërtet? Apo është në kuadrin e... Nëse ju vazhdoni të pyetni për të njëjtën gjë, unë besoj që e konsideroj të panevojshme sepse nuk ka absolutisht asnjë plan që unë mund ta demonstroj sonte. S'pari sepse nuk më lejohet që të kem plane të tilla, përderisa unë me vullnet të plot shkova në pozicion e presidentit, shkova duke bërë edhe një betim që është betim jo vetëm kushtetues, por edhe moral, që do jem presidenti të gjithëve, kam demonstruar së paku kështu unë perceptoj dhe ndjej që kam qenë presidenti të gjithëve. Kjo ka qenë arsye që shpeshherë ka pasur dhe mendime subjektive që përmban pozicionin e këtij apo të atij, po ju siguroj që i kam ndetur një pozicioni shumë të ekuilibruar, vetëm në të mirët atij institucioni, të atij pozicioni që është shumë i rëndësishëm, jo vetëm për partitë politike, por për gjithë shqiptarët. Me që ju pyeta për marrëdhëniet me kreun e mazhorancës, doja t'ju pyesja si janë raportet tuaja, gjithmonë flas politike me kreun e opozitës. Janë raporte shumë transparente, ju i keni parë që kur ka pasur takime, këto takime kanë qenë në funksion të një kërkese të nevojës për të biseduar, pra janë gjithmonë në atë pozicion që i takon presidentit e Republikës. Zoti President, përpara se të kaloj në problemet që lidhen me parlamentin, me kalimin dhe moskalimin e disa dekreteve për gjykatat superiore tjera, duhet t'ju bëj 2-3 pyetje që lidhen me drejtsinë. Është një nga fushat më të rëndësishme të shoqërisë shqiptare. Ju keni pasur një debat, nëse mund të quhet debat, përgjithësi dhe me prokurorin e përgjithshëm lidhur me rolin që duhet kenë gjyqtarët në shoqërinë shqiptare, sidomos gjyqtarët e ardhshëm, sepse debati u bën në shkollën e magjistraturës. Pyetja ime drejt për drejt është, cili është problemi më i madh i drejtësisë shqiptare sot? Unë kam nxjerrë mbantje disa gjëra nga raporti që drejtësia vazhdimisht është etiketuar si problematik. Parim lejoni që ju korrigjoj, nuk ka qenë debat, ka qenë një inkurajim publik i radhës se një institucioni të cilën unë e kam mbështetur fort, duke inkurajuar edhe magjistratët e ri, të cilët sot janë në detyrën e prokurorit, që të mos kenë asnjë lloj frike dhe intimidimi nga askush, as nga jaket e bardha, as nga ata që merren me biznese, sepse shteti i drejtës në radh parë fillon pikërisht tek ai institucion. A ka dështuar në fakt prokuroria në hetimin e politikanëve? Unë nuk mund të them me nota absolutiste që ka dështuar, por që mund të kishte performancë më të mirë, natyrisht që mund të kishte performancë më të mirë. Pra mund të kishte një sigurisht mund të kishte performancë më të mirë.
A janë politikanët e Shqipërisë sot, zoti president, realisht të paprekshëm ose të pandëshkueshëm nga drejtësia? Fakti tregon, flasin kur kanë një gjë për të ndëshkuar. Fakti tregon që asnjë nga politikanët ndonse nuk duhet ta paragjykojnë procesin, sepse gjithmonë unë jam referuar të drejtës që ka cili do që të marrë verdikt nga drejtësia. Por nga të gjitha diskutimet, nga të gjitha debatet dhe nga gjëra gati të papërgjegjshme që thuan në publik, të jep përshtypjen sikur politikanët kanë fituar të drejtën e paprekshmërisë. Unë e kam thënë edhe tjetër, nuk e di se ku është interesi i njerëzve që merren me politikë kur pranojnë që të anathemojnë në publik, pranojnë që me shumë thjeshtësi, që të pranojnë që t'i shahen duke filluar nga bashkëshortet, nga fëmijët, nga sojës orllop. Ndjeni keq kur i shihni këto? Natyrisht ndihesh keq. Nuk është ky misioni i politikës. Kjo ka qenë arsyeja që kam bërë apelin publik. S'keni nevojë. Shkoni depozitoni, vetëm atëherë institucionet do vendosin veprim, atëherë do të marrin përgjegjësinë dhe pastaj do të koncentrohet edhe paftësia, nëse është tek institucionet drejtësisë apo është tek politika. Të dyja palët, zoti president, deklarojnë që kanë çuar dosje të tëra në prokurori që nuk po lëvizin. Sigurisht jemi në pritje të pronësimit të vetë organit prokurorisë. Është ky një problem për politikën dhe shoqërinë shqiptare? Unë mendoj që nuk duhet të referohemi thjesht tek dosjet e fundit, por mendoj që në gjithë eksperiencën që ka institucioni prokurorisë ka mjaft gjëra për të vlerësuar dhe mjaft gjëra tjera për të kritikuar. Kjo do thotë ju jeni pa kënaqur me zonjën Rama? Asnjëherë unë nuk mendoj që vlerësimet janë personale individuale. Jo, flas si prokuror përgjithshëm. Unë mendoj, pra, gjithmonë ka vlerësime, por unë gjithmonë mendoj që performanca duhet të jetë më e mirë. Zoti president, ka një perceptim publik mjaft do e quaja negativ për drejtësinë në Shqipëri. Një perceptim që vlerësohet në gjitha raportet që unë kam këtu, por ka dhe shumë tjera. Thotë gjyqësori vuan nga problemet e transparencës dhe të eficiencës, ka pengesa serioze në hetimin e rastet korrupsionit në gjyqësor, kryesisht për shkak të faktit se ligji ju jep imunitet gjyqtarëve dhe shumë gjëra tjera. Thotë në gjyqësor ekziston korrupsioni, rrezikur për pavarësinë e gjyqësorit, mungon transparenca dhe përgjegjëshmëria për shumë prej procedimeve, ka mungesë efektshmërie në përgjithësi në sistemin gjyqësor, për pasojë treguesit e perceptimit publik shënojnë një nivel shumë të ulët besimit ndaj gjyqësorit. Natyrisht thotë politizimi e emërimeve të gjyqtarëve në gjykatën e lartë dhe kushtetuese minon pamshmërinë dhe pavarësinë e këtyre institucioneve dhe shumë gjëra tjera. Madhikisht është njëri prej raporteve shumë interesant, i cili thotë që në disa burime këmbgulin faktin që korrupsioni ndodh dhe në fazën e caktimit për gjykatës, madje edhe në shkollën e magjistraturës, kur rishfeti kërkohet prej kandidatëve dhe pastaj kërkon të rikthehet. Cili është problemi më i madh i drejtësisë shqiptare sot? Ju jeni kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, jeni njeriu që në një farë mënyre keni ndikim tek drejtësia. Institucional flas. Unë mendoj që ju e dini perceptimin publik për drejtësinë. Sigurisht e di perceptimin publik. Bile shpeshherë marr të njëjtin pozicion që merr çdo qytetar, sepse kush më shumë se sa i pozicion ku jam unë është në mbështetje të interesave të qytetarëve. Unë marr shumë letra, komunikoj me shumë njerëz, njoh shumë mirë problematikën e gjyqësorit. Dhe mund t'ju them që vërtet kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë konsiderohet një pozicion shumë i rëndësishëm në sistemin e drejtësisë, në organin e qeverisjes së gjyqësorit, por do thojë si çdo institucion tjetër, edhe gjyqësori rrjedh nga politika. Kam parasysh këtu jo vetëm pra ndikimi politikës, emërimet në gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë, sepse është politika ajo që vendos. Pavarësisht që shprehet vullneti i presidentit nëpërmjet dekreti, por besoj edhe shkallët e tjera të gjyqësorit, patjetër në mënyrë indirekte kanë të bëjnë me pozicionimin politik të organeve superiore, sikurse janë kuvendi. Kjo ka të bëjë me ligjet që miraton në parlament, kam parasysh këtu për ta ilustruar ligjin për konferencën gjyqësore, i cili nuk po kalon dot për arsye të mungesës 3/5. Kjo është arsye dhe kjo e detyroi gjykatësit që të mlidhen, të vetë organizohen, të mbledhin konferencë gjyqësore dhe tani mbetet për të certifikuar nga Këshilli i Lartë të Drejtësisë për drejtësinë e këtij procesi. Por gjithsesi nuk u realizua ashtu sikurse e kërkon ligji, kushtetuta,
sikur e kërkon edhe vendimi gjykatës kushtetuese, që ishte parlamenti ai që duhet miratonte ligjin për konferencën gjyqësore, që kërkonte domosdoshmërisht 3/5 e votave. Pra në një mënyrë ose një tjetër, gjithmonë politika mbetet dominanti, jo vetëm për të origjinuar të gjithë sistemin, por edhe për ta kontrolluar sistemin nga pikpamja e kontrollit parlamentar. Cila është përgjegjësia e Këshillit të Lartë të Drejtësisë që ju drejtoni? Sepse kam parasysh që po në të njëjtin raport thotë që ngritet detyrë dhe transferimi në gjykatat më të larta bën bazë sistemeve të vlerësimit, cilave mungon transparenca, si zbatimi sistematik dhe i qëndrueshëm. Unë besoj që Këshilli i Lartë të Drejtësisë, sidomos vitet e fundit, është munduar të vendosë në transparencë të plotë të gjithë sistemin e emërimeve. Problemi është tek sistemi i vlerësimit. I cili? Unë kam udhëzuar që të votohet në Këshillin e Lartë të Drejtësisë që gjyqtarët e ri të futen, të shkojnë, të katapultohen apo të marrin karrierën vetëm i bazë në sistemin e vlerësimit. Dhe aty ka pasur një votim, sepse ju e dini që vendimet e Këshillit të Lartë të Drejtësisë janë kolegjiale. Ka pasur një vendim që të mos t'i futemi kësaj linje, ndërkohë që unë e quaj jashtëzakonisht të drejtë që gjyqtarët duhet të shkojnë karrierë vetëm si mbas sistemit të vlerësimit. Përse ka pas një vendim që mos i futemi kësaj linje? Po natyrisht e kanë parë të arsyeshme, ka qenë vullneti anëtarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, momentin kur është votuar, por unë i qëndroj, sikurse e kam dhënë linjën dhe besoj që aty po shkon, duke marrë në konsiderat të vetmen vretje që ka Komisioni Evropian për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, që ka të bëjë sistemi i vlerësimit, që të shkojë, të konsolidohet, sepse është patjetër një plotësim i të gjitha kushteve që zgjedhjet të jenë objektive, të jenë të paanshme, të jenë profesionale, që t'i shërben karrierës gjyqtarit. Zoti President, nëse unë i bëj një pyetje pak populiste, si shpjegohet që në këtë vend, ku janë vënë përpara përgjegjësisë dhe janë dënuar politikanë, njerëz të administratës, njerëz të pushtetshëm në një mënyrë ose një tjetër, nuk është vënë përpara përgjegjësisë thuajse asnjë gjyqtar? Si duket ka një lloj solidariteti midis gjyqtarëve, që po krijon një imunitet paqashëm de facto. Unë mund t'ja them fare haptas, sepse publiku ka nevojë që gjërat t'i marrë vesh haptas. Dhe do ishte shumë mirë. Natyrisht, sepse nuk do kishte sens që të mbahen rezerva. Ju e dini që Këshilli i Lartë të Drejtësisë, duke marrë në konsiderat vendimet e inspektoriateve, qoftë Këshilli i Lartë të Drejtësisë, qoftë Ministrisë së Drejtësisë, me të drejtën që ka Ministri i Drejtësisë për të proceduar gjyqtarë të cilët konsiderohen me gabime, kanë vendosur penalizimin e tyre në Këshillin e Lartë të Drejtësisë dhe ju e dini që rezultati ka qenë i tillë që ato janë kthyer në detyrë, sepse ka pasur vendime të gjykatës së lartë për t'i kthyer në detyrë. Unë sot nuk paragjykoj vendimin e gjykatës së lartë, por do ishte e pamundur që të gjitha procedimet që bën në Këshillin e Lartë të Drejtësisë të mos kenë sensin e objektivitetit. Që do të thotë që edhe brenda strukturave të gjykatave të larta, gjykatës supreme, natyrisht që ka edhe element subjektiv. Por nuk më lejohet që të paragjykoj, sepse respektoj institucionet gjykatës së lartë. Po për të qenë një analizë më konkrete për publikun, unë t'ju them që Këshilli i Lartë të Drejtësisë e ka pasur motiv që të analizojë punën e gjyqtarëve, t'i vendosi ato në skaner, kur ka qenë nevojshme të procedohen, por duhet parë që kushtetuta funksionon në këtë mënyrë që gjykata e lartë mban qëndrimin final për gjyqtarët. Si zgjidhet ky ngërç? Por duke i bërë patjetër thirrje ndërgjegjes së çdo gjyqtari që të jetë i drejtë, të jetë i paanshëm, të mos jetë konformist, qoftë edhe në kushtet e solidaritetit profesional. A është e vërtetë që gjyqtarët ose a ka raste keni perceptuar ose keni kapur raste kur gjyqtarët paguajnë për tu transferuar apo për të emëruar nga një vend tjetrin, siç thotë ky raport? Natyrisht që nuk është në informacionin tim kjo, padyshim që fjalë dëgjojmë, por gjëra konkrete, sepse nuk do kishte sens që të merreshim në vesh gjërat konkretisht, edhe të mos kishte një aksion të drejt për drejt Presidentit Republikës për penalizimin e cili do. Zoti President, ju keni hyrë në një, po përdor fjalën konflikt, ndoshta ju s'përdorin fjalën konflikt me parlamentin lidhur me emërimet e disa anëtarëve të gjykatave superiore, gjykatës lartë dhe gjykatës kushtetuese. Sipas kësaj mazhorance, ju nuk keni plotësuar kriteret që politike që kjo majorancë ka sugjeruar që ishin respektimi i faktit që asnjëri prej kandidatëve mos ketë pasur gjykime politike përpara vitit 1990, pra mos ketë marrë pjesë në gjyqjet politike periudhës komuniste, dhe e dyta mos ketë pasur karrierë politike përpara saj gjyqësore
ose së bashkumat e gjyqësorë, që do të thotë mos ketë punuar në poste politike. A i keni respektuar ju këto dy kritere në emrimet tuaja? Spari presidenti është i detyruar të respektoj fillimisht kriteret kushtetuese dhe ligjore. Pra, sa kohë ka një kuadër të konsakruar në këtë mënyrë, atëherë do ishte gabim që presidenti të paragjykonte apo të dilte jashtë parametrave ligjor kushtetues. Ju e keni parasysh që këto komente janë bërë për kandidaturat e para. Megjithatë, duke dashur që të krijojë një klimë bashkëpunimi, konstruktiviteti në marrëdhënie me mazhorancën, sepse janë ato që përcaktojnë votën në parlament, nuk është e mirë të them që përcakton votën në parlament ku bëhet fjalë për dy gjykata shumë të rëndësishme, që është gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë. E lartë, sepse janë gjykata që i shërben të gjithëve. Sidoqoftë, i janë përgjigjur në mënyrë shumë konstruktive që kandidaturat e reja të jenë pikërisht kandidaturat që s'kan bëjnë fare me sistemin tjetër. Kandidaturat cilat kanë mbaruar studimet universitare në demokraci, pas vitit 90, kanë realizuar magjistraturën në demokraci dhe për fat të keq, pa dashur që unë të komentoj, sepse kam mbajtur një pozicion dhe dëshiroj të qëndroj pozicionit që të mos komentoj zhvillimet në parlament, sepse është një drejt që i takon institucionit parlamentit, por dhe këto kritere që juve sa po thatë, që kanë të bëjnë me mënyrën e sjelljes mazhorancës, janë realizuar dhe mënyrën e sjelljes me kandidaturat i ka rrëzuar. Dhe praktikisht deri tani ende nuk kemi një proces të përfunduar. Po kriteret profesionale a kanë qenë të përcaktuara më së miri, të zgjedhura më së miri? Po më thoni ju, në rast se unë zgjedh me shkollë magjistrature, me studentë të cilët i kanë përfundimet e notave drejt maksimales, ka një performancë të lavdërueshme, atëherë nuk besoj që të ketë arsye për kontestim. Mazhoranca ose parlamenti ka marrë një vendim për t'i ngrirë shqyrtimin e dekreteve deri në marrje të një vendimi nga gjykata kushtetuese. Si e keni gjykuar këtë vendim? Po, besoj që ka qenë një vendim politik. Jo i mbështetur mbi ligjin? Nuk gjej arsye të them ka qenë i mbështetur mbi ligj. Nuk gjej arsye. Në rast se po më pyetni në mënyrë drejtpërdrejtë, nuk gjej arsye, sepse po të kishte qenë i tillë, nuk ishte arsye që të zauroshin të gjitha seancat dëgjimore në Komision e Ligjeve, por u ezauruan të gjitha radhë mbas radhe, bile një pjesë e kandidatëve u përshudnuan, bile edhe me pyetje as pak profesionale dhe etike, dhe në fund të këtij procesi çon në gjykatë kushtetuese. Pra, në rast se politika, në rast se institucioni do ta respektonte, do ta respektonte që fillim. A ishte kjo një tendencë për të përzgjedhur politikisht kandidat dhe gjykatës së lartë dhe kushtetuese? Nuk e di. Nuk mund të futem në koshiencë apo në subkoshiencën e atyre që kanë bërë këtë veprim. Unë gjykoj vetëm mbi bazën e kritereve ligjore dhe institucionale dhe procedurave që rregullojnë punën midis institucionit, presidentit dhe parlamentit. A mund thuhet parë edhe nga eksperienca e këtyre 2 viteve të fundit që ka një tension në raportet mes presidentit dhe parlamentit të Shqipërisë, ose mazhorancës parlamentare? Unë nuk e di nëse ka tension, s'paku nga në ime nuk ka pasur asnjë shenjë të ushtrimit të një presioni apo tensioni. Po nga ana parlamentit në drejtimin tuaj? Por ju e gjykoni vetë, sepse si njeri medias keni pasur rast të shikoni, të vrojtoni, të bisedoni, të intervistoni dhe besoj që klima është e qartë. Duhet ju bëj 3-4 pyetje që ndoshta nuk janë në këtij tensioni politik, por gjithsesi janë mirëfilli politike. Ka pasur një debat mjaft madh për ligjin për pronat midis jush dhe parlamentit. A mund të më rithoni edhe një herë pozicionin që ju si president e Republikës keni mbi ligjin e pronave? Duke qenë dhe një njeri që e keni njohur këtë problem shumë mirë në këto 20 vite. Është për të ardhur keq që mbas 20 viteve ne diskutojmë akoma me pikpyetje të mëdha për pronë. Ku është defekti? Se që ekziston një defekt i tmerrshëm në trajtimin e këtij problemi, po. Ku është defekti? Politika. Përse politika? Dhe ju keni qenë pjesë e politikës deri në 2007. Sigurisht, po keni dëgjuar ndonjëherë që të mbaj qendrim tjetër nga ky sot? Kam qenë jashtëzakonisht konstant, por në politikë patjetër ka edhe një vendimmarrje politike. Kolegjiale, po. Dhe aty ku ka shumicë, dhe ajo shumicë mendon ndryshe nga ç'mendon ti,
ti mund të shprehësh mendimin, mund dëgjosh ose jo, por vendim marrje politike është një gjë tjetër. Dhe nëse ka shembull më elokuent ku klasa dhe institucionet politike kanë dështuar gjatë këtyre 20 viteve është çështja e pronës. Bëhet fjalë për një vend të vogël, bëhet fjalë për një vend i cili e ka pasur shumë të qartë strukturën e pronësisë, bëhet fjalë për një vend i cili në pjesën më të madhe të territorit nuk e ka këtë problem. Si nuk e kanë pjesën më të madhe të territorit? Ju sigurojmë që se ka këtë problem. Më thoni, kur them pjesën më e madhe të territorit, ju e dini nga pikpamja fizike-gjeografike Shqipëria është e konfiguruar si një terren kryesisht malor. Flasim në ato vende ku ndërsa prona ka vlerë. Juve po të shkoni, sigurisht pra. Po të thoni në ato vende ku prona ka vlerë, vini në arsyetimin tim. Pra, gjithmonë çështjet e pronësisë janë prezente aty ku ka vlerë. Pra, diskutohet më shumë për në Tiranë, diskutohet tani për në Bregdet. Më thoni juve në Bregdetin e Jugut, çfarë problemesh ka pronësia? Dikush, dikush thotë që unë jam me të drejtën e trashëgimisë, pra kam një dokument që trashëgon një pronë. Dikush tjetër është me 7501. Problemi vogël është ky? Jo, po, këtë pikërisht po them. Problemi pra, nga politika. Nuk ka një fizionomi të qartë, nuk ka një qëndrim unik në gjithë territorin. E arsyeshme ju duket juve që ka ligje dhe akte administrative pafund? Tregoni për një proces të konsoliduar apo për një proces të pasigurt? Si zgjidhet atëherë? Sepse rast pas rasti. Atëherë si zgjidhet, i takon edhe një herë klasës politike. Është i zgjidhshëm si problem? Në mënyrë absolute nuk ka asgjë të pazgjidhshme. Sidomos kur bëhet fjalë për statistika të qarta, për arkiva të qarta. Po kemi raste edhe si edukatit që ka përleshje mes qytetarëve dhe policisë për arsye ndoshta edhe të mungesës një dokumentacioni plot. Jo, nuk besoj që ka mungesë dokumentacioni. Çështja e edukatit më nga ndjekur nga afër. Natyrisht asnjëherë nuk më vjen mirë që ka konfrontime, sepse aty ku ligji zbatohet, aty ku ligji është i qartë, natyrisht nuk jep shans për konfrontime. Në zonën e edukatit, ose më mirë në komunën, apo në bashkinë Orikumit, ka dy pamje. Një pamje e një bazë dokumentare ku njerëzit kanë trashëgimi nga pararësit, pjesa tjetër në zonën e Ishkënetës, njerëzit kanë përfituar me 7501. Por çuditërisht të dyja palët janë në kërkimin e të drejtës legjitime dokumentare që ka të bëjë me 7501. Që i mbivendosën njëra tjetrës. Por, është faj banorëve që ka mbivendosje, është faj banorëve që mund të ketë dhe deformime në dokumentacione? A e dini ju që unë kam edhe të dhëna konkrete që si deformohen edhe në për regjistra, që sot janë bërë çështje e objektet të prokurorisë. Nga kush? Nga individ, nga zyrtar që operojnë në përzyra të ndryshme të shtetit. Pra nuk kemi në një terren ekstraterrestër. Jemi një terren shumë kaotik. Pra jemi një terren i cili na jep shansin për fat të keq të konstatojmë që problemi i pronave nuk është zgjidhur as politikisht, si duhet. Unë asnjëherë nuk e kam kundërshtuar kur kam qenë në parlament, edhe sot. Nuk mund të kundërshtoj një ligj, edhe pse ai ligj nuk ka qenë në preferencat e mia. Sepse çdo politikan, çdo zyrtar, aq më shumë presidenti, duhet të respektojë kuadrin ligjor të një vendi. Por ama jemi në një problem që pengon gjithë zhvillimin e vendit. Nga ana tjetër, nuk do isha dakord që brenda një kuadri ligjor të ketë këndvështrime të ndryshme, interpretime të ndryshme, sepse kështu janë orekset e X-it dhe aty Y-it. Pra, jemi në një vend demokratik ku në çdo njësi territorit qëndrim pronën duhet jetë një qëndrim ligjor. Dhe nëse ka abuzime, natyrisht të ndëshkojnë abuzuesit. Sigurisht duhet ndëshkojnë abuzuesit. Zoti President, në korrik të këtij viti pati një përplasje në Parlamentin e Shqipërisë midis majorancës dhe opozitës lidhur me ligjin e ri të Shikut, kryesisht të përmbledhur në 2-3 pika të këtij ligji, sepse për pjesën tjetër pati një konsensus. Në rast se ky ligj do të vijë sërish, do të vijë tek Presidenti i Republikës i kaluar në Parlament në atë draft që ishte, pa ndonjë përpunim të madh, do ta firmosni ju? Kjo nuk është aq e thjeshtë në një komunikim thjesht institucional. Unë besoj të gjithë jemi koshient, qoftë aktorët politikë, qoftë aktorët në parlament, qoftë presidenti, që si vendi NATO-s
do të shkojmë patjetër në një konsultim të draftit. Nuk besoj që të ketë... Keni pasur shqetësime ju nga ndërkombëtarët si presidenti i Republikës për këtë çështje? Po natyrisht që kam pasur kontakte, kam pasur shqetësime të kësaj natyre dhe patjetër kemi bindjen që të gjithë aktorët politik dhe institucional janë koshient që ky ligj i rëndësishëm patjetër do të draftohet vetëm në konsultim me... Certifikuar nga strukturat e NATO-s. Besoj, është kërkesë dhe patjetër është edhe një dhënie fjale që është bërë partnerën ndërkombëtar. Zoti President, duket se do të ketë një rinegocim të paktit detar mes Shqipërisë dhe Greqisë. Cili është pozicioni juaj lidhur me këtë çështje? Pari pozicioni im është ai që cili do që do të futet në një proces të bisedimeve në emër të shtetit, duhet të ketë detyrimin që të marrë plot fuqi nga presidenti i Republikës. I cili ka qenë i përjashtuar në negocimin e parë? I cili në negocimin e parë fatkeqësisht është anashkaluar. Nëse konsiderohet një lapsus, ky lapsus nuk ka arsye dhe nuk duhet ndodhi më. Në rast se ju nuk do, pra, përfaqësuesi i Presidentit të Republikës, nuk do të përfshihet në negocimin e ardhshëm, do ta... Nuk është çështje përfaqësuesit të presidentit, se nuk përfshihet përfaqësuesi. Përfshihet Ministria e Jashtme, kështu e lejon. Po. Konteksti kushtetues. Por gjithmonë mas marrjes së plot fuqisë nga presidenti kur marrëveshja është ndërshtetërore. Kur marrëveshja është midis qeverive, atëherë është autoriteti kryeministit, i cili jep plot fuqinë për zhvillimin e bisedimeve. Pra ju po prisni të jepni plot fuqinë Ministrisë Jashtme për të rifilluar negociatat. Sa kohë unë nuk kam kërkesë nga Ministria e Jashtme, atëherë nuk kam të drejtë të paragjykoj asnjë lloj procesi që mund ndodhi jashtë komunikimit. Por jeni për një negocim për një pakt detar me Greqinë? Unë jam konform të gjithë atyre vendimeve të cilat janë marrë nga gjykata kushtetuese. Pra, unë ndjek rrugën kushtetuese dhe institucionale. Në rast se diçka duhet të realizohet mbi bazën e parimeve ndërkombëtare. Shqipëria dhe Greqia janë dy vendet NATO-s, ka 1000 mënyra, ka teknologji supermoderne, ka një mirëkuptim që gjërat të shkojnë në të drejtën sovrane të secilit vend. Dhe asnjëherë bisedat që zhvillohen nëpër tavolina apo që zhvillohen jashtë jurisdiksionit dhe kompetencave që të detyron kushtetuta, nuk janë rruga më e mirë për të finalizuar në mënyrë korrekte procesin. Zoti President, duket se ka pasur një dështim Parlamenti i Shqipërisë për të kaluar ligjin për gjykatën administrative. Një dështim i cili ka kushtuar Shqipërisë jo vetëm disa milion euro të dhuruara nga qeveria amerikane, por edhe humbjen e besimit për projektet mëtejshme të partnerëve tanë. Si gjykoni këtë? Absolutisht, para se të shprehet Departamenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, kam bërë thirrje dhe në përfundim të legjislaturës kaluar, dhe në këtë legjislaturë, nga tavolina e Këshillit Lart të Drejtësisë për nevojën dhe domosdoshmërinë e unifikimit të vullnetit politik nga partitë politike në parlament që të votojnë ligjin për gjykatën administrative. A keni biseduar ju me kreun e opozitës që refuzoi të votonte këtë ligj në mënyrë konkrete për ligjin? Unë natyrisht nuk bëj bisedat karakterit individual, unë kam bërë apele publike dhe është në detyrimin e gjithë secilit që të jetë koshient për pozicionin dhe vullnete të cilat nuk mund të jenë personale. Gjykata administrative ka qenë është domosdoshmëri. Sepse e tillë është problematika, të tilla janë shqetësimet e biznesit që kërkojnë patjetër një gjykatë specifike dhe patjetër që me cilësinë e kryetarit të Këshillit Lart të Drejtësisë kam qenë njeriu që e kam bërë këtë apel më shumë se çdo njeri tjetër. Zoti President, ka dështuar sërish Parlamenti shqiptar për të zgjedhur avokatin e popullit dhe madje edhe mandatet nën të duket se kanë kaluar pra limitet e tyre të lejushme. Ka pasur një ofertë mazhorancës që avokati i popullit t'i jepet opozitës. Gjithsesi, cili është roli juaj në këtë drejtim? Ç'mund të bëhet që ky pozicion, që gjithsesi evidentohet në gjitha raportet e Bashkimit Evropian, të superohet, pra të zgjidhet? Unë edhe herë mund të kthehem tek ai pozicion të cilin unë e shpreha edhe në fillim të bisedës sonë. Pra, edhe në kushtetutë shprehet në mënyrë të qartë presidenti është garantues i konsensusit politik, bën apelet e nevojshme për klasën politike
vullnetet janë në parlament. Para dhe sonte nga kjo studio, unë i them partive politike, është shumë i rëndësishëm pushteti politik, por pushteti politik i cili do partia, i cili do individ, duhet jetë në funksion të shtetit. Pra struktura e shtetit asnjëherë nuk mund të dobësohet. Struktura e shtetit duhet të ketë kontinuitet, duhet të ketë vazhdimsi. Pavarësisht se cila forcë është majoranca. Për hir të orekseve, emocioneve të momentit, kurse si atëherë nuk jemi në klimën politike moderne, por patjetër do të krijojmë pengesa të panevojshme, sepse shteti në rrethanat më të rëndësishme është ai që funksionon atëherë edhe kur partitë politike mund të kenë në krizë. Zoti President, duket se po ka një dështim të vazhdueshëm të institucioneve, të gjitha institucioneve, jo vetëm atij që është më specifik i ngarkuar, në hetimin e pasurive të politikanëve. Ka mjaft komente që lidhet mbi pasurinë e mundshme të politikanëve dhe deri më sot nuk kemi parë asnjë politikan të ndëshkuar në këtë drejtim. Unë shikoj tek instituti i lartë i deklarimit të pasurive një vullnet dhe një punë konkrete. Unë mbaj kontakte permanente me këtë institucion dhe shikoj që aty ekziston dëshira, vullneti për të kontrolluar mbi bazën atyre të dhënave që deklarohen. A ka kapacitet e Shqipëria të jetojë për te? Dhe natyrisht ky institucion i vetëm nuk mund të bëjë gjithçka. Ç'duhet bërë atëherë? Por unë kam parë te ky institucion që ka pasur vullnetin, ka pasur lirinë, sepse duhet të kesh vullnet, po duhet të kesh edhe liri individuale, duhet të kesh motivacion që gjërat ti trajtoj dhe ti delegoj. Nëse duhet të delegon diku tjetër, ai ka kapacitetet ky institucion. Sigurisht një institucion i vetëm, sidomos një sistem demokratik, nuk mund të operojë. Duhet patjetër bashkëpunim, se vetëm networku i institucioneve mund t'japi garanci për ezaurimin e plotë një procesi me sukses. Kam 4 pyetje që mund mos lidhen direkt me postën e presidentit, por mund të jenë interesante për qëndrimin tuaj personal. Ka një vendim Parlamentit të Shqipërisë për ndërtuar një godin të re, pra për ndërtuar një seli të re të Parlamentit, që sipas Komisionit ndërshtetror për ndërtimin e tij është vendosur të ndërtohet në territorin ku sot ndodhet Qendra Ndërkombëtare e Kulturës ose ish piramida për një lehtësim më të madhe. Cili është qëndrimi juaj në këtë drejtim? Absolutisht është çështje e një vendimarrje të institucionit të Parlamentit. Unë vi nga një eksperiencë parlamentare. Prandaj thash jo detyrimisht. Dhe në rast se do të pyetesha që a ka nevojë Shqipëria për një parlament? Cila do ishte përgjigjja? Absolutisht po. E keni ndjerë ju gjatë kohës që keni qenë deputet mungesën? Do t'ja ilustroj me 2-3 raste që mund të kenë ndoshta jo peshën e duhur në këtë bisedë. Padyshim që duhet një institucion dinjitos, duhet një institucion ku t'i ketë të gjitha dimensionet e veta funksionale, po duhet një institucion që t'i garantoj dinjitet edhe shtetit, edhe deputetit. Nuk kanë qenë të pakta rastet kur edhe atëherë kur deputetet ishin me shofer personal, të vendosishin në vështirësi se ku do të parkoheshin. Bëni hesab sot që deputetët janë edhe vetë shofer, mora rastin më të parëndësishëm po është çështje të dinjitetit dhe të fizionomisë së shtetit dhe të institucionit. Kështu që nëse ka nevojë, dhe natyrisht që ka nevojë, do të isha absolutisht dakord në pozicionin tim për të mbështetur në ndërtimin e një parlamenti të ri. Po zona ku ai është përcaktuar ndërtohet? Zona këtu pastaj politika mendoj, ky është mendimi im, duhet të jetë shumë e kujdesshme. Në shkuptim. Në sensin pa pasur parasysh asnjë vend, por është një diskutim thellësisht në parim, duhet të konsultohet me institucionet dhe me ekspertë. Jeni ju për shëmbjen e piramidës ose? Patjetër ju futet në një temë që është shumë e ndjeshme, ku unë kam provuar që thëniet e mia edhe të deformohen. Gjithmonë ndodh kjo. Edhe nuk besoj që është misioni i medias apo i aktorëve veçantë të medias që i deformojnë thëniet. Është një çështje e një vendimarrje e cila sigurisht është ekskluzive institucionale. Por thirrja ime është gjithmonë që duhet patjetër të merret konsiderat dhe mendimi i specialistëve. Mendimi i institucioneve, dhe patjetër për ndjeshmëri që kanë të bëjnë me retrospektivën historike të kohës komunizmit, natyrisht ju e dini pozicionin tim, qëndrimin tim, dhe nuk ka nevojë të diskutohet.
Zoti President, ka pasur një debat hapur nga televizioni ABC News, po më pas ka përfshirë autoritetet më të larta shtetërore, por edhe politikanë dhe nivele ekspertësh lidhur me idenë e krijimit të një lige të përbashkët futbolli Shqipëri-Kosovë. Që do të thotë jo një lige, po një kampionat i futbollit në të gjitha kategoritë e tij. Edhe si një njohës i mirë i futbollit dhe si njëri që ka shkuar në stadium për shumë vite, që i ri, cili do ishte qëndrimi juaj? Jeni futur një temë që natyrisht është e dashur. Po ju zhvesh nga kostumi presidentit, po kërkoj mendimin tuaj personal në këtë rast. Kështu që edhe kush ju sheh mund mos ju keq kuptoj. Jo, natyrisht që unë edhe në trajtimin e kësaj teme, e cila në pamje të parë duket si një temë sportive, por në vetvete ka Vendimarrja është sportive, po impakti është sportiv në fakt. Ju e dini që ka pasur edhe një prononcim të aktorëve të federatës, ma aq sa kemi ndjekur nëpërmjet medias. Besoj që dëshira është e madhe dhe rregullat janë të tilla që imponojnë edhe një vendimarrje nga UEFA dhe patjetër janë ata që certifikojnë. Tjetër gjë është dëshira, tjetër gjë është mundësia për ta promovuar. Në rast se mundësia ligjore nuk funksionon, si do ta shihnit një ligë tillë? Po sigurisht nuk pengon mundësia ligjore, po. Pengon apo s'pengon? Nuk pengon, në rast se mundësia ligjore nuk pengon, pra e lejon këtë gjë. Si do ta shihni? Atëherë në rast se ligji e lejon, që do thotë ligji që i referohet çdo vendim i natyrës zyrtare të UEFA-s do ishte i mirëpritur nga secili. Mendoni që një ligë e tillë mund ta përmirësonte nivelin e futbollit në Shqipëri? Po ne kemi shansin që disa futbollistë shumë të mirë që janë qytetarë të Kosovës, janë pjesëtarë, janë të integruar në kombëtarën e Shqipërisë. Thuajse gjysma. Thuajse gjysma dhe besoj që janë shumë cilësorë, për mos me thënë më cilësorët. Zoti President, ka pasur një vendim, ose ka një vendim të kryetarit Bashkisë Tiranës për ndërtimin e një xhamie të re në Tiranë në zonën e qendrës. Meqense ju jeni një njohës i Tiranës, jeni një prej tiranësve autokton, dhe meqense familja e nënës tuaj ka qenë kontribues në ndërtimin e xhamisë qendrore në Tiranë, atë xhamisë Karapicëve që u zhduk në vitin 1927 për rikonstruksionin e sheshit Skënderbejt. Cili është qëndrimi juaj për këtë dhe si e gjykoni vendosjen e xhamisë në atë zonë të qendrës? Unë nuk jam kufizuar thjesht një deklaratë publike të dhënë në përfundim të muajit të Ramazanit, ku në të njëjtën mënyrë, në të njëjtin vend, në mënyrë as pak dinjitoze, kam parë besimtarë muslimanë, të cilët falen në rrugë, që vetëm Zoti ka ndihmuar që të bëjnë faljen në kushtet e mungesës së rreshjeve. Ndërkohë që në mes të Europës, edhe në ato vende ku ka pjesë të popullsisë skeptike për praninë e institucioneve të fesë muslimane, janë dhënë mundësi, janë dhënë garanci që ata të ushtrojnë të drejtën e besimit nëpër institucione. Dhe kjo nuk i shërben absolutisht harmonisë dhe mundësisë ushtrimit në mënyrë qytetëruar të besimit. Kjo ka qenë arsye që unë kam kërkuar nga autoritetet që edhe besimtarët muslimanë të kenë xhaminë e tyre. Si e gjykoni vendosjen e xhamisë në qendër Tiranës, të pozicionuar në qendër Tiranës? Në rast se unë do të mbaja një qëndrim lidhur me pozicionin, atëherë menjëherë do të kishte kontestime, sepse kjo natyrisht nuk më takon mua, sepse sot jam i veshur me petkun e presidentit. Presidentin e Republikës. Por në bisedat e para, kur unë kam zhvilluar, në atë kohë kam qenë kryetari i grupit parlamentar, kanë qenë gjithmonë ideja për të ndërtuar tek pjesa e namazgjas. Aty ka qenë vimi i lulishtës parlamentit. Aty kanë qenë pronat e komunitetit musliman. Sigurisht që komuniteti musliman ka prona në disa pozicione. Natyrisht është një çështje e një vendimarrje dhe për vendimarrje të kësaj natyre patjetër që duhet ketë edhe këtu duhet ketë një komunikim me specialistët. Një komunikim së pari një marrëveshje të karakterit institucional. Ju e keni parë që prej kohësh mungon ose është shumë i vakët bashkëpunimi midis qeverisë dhe pushtetit vendor. Evidenton mjaft qartë edhe raporti. Pra, edhe në rastin konkret, vërtet ekziston vullneti, unë nuk kam parë njeri që të dali kundër mundësisë ngritjes një xhamie, por kjo duhet të jetë në mënyrë dinjitoze, duhet të jetë me një vendimarrje e cila të garantoj
pa tjetër, besimin e tyre, ushtrimin e besimit të tyre dhe në mënyrë absolute edhe ky moment të mos politizohet. Nuk më vjen mirë që në ditën e Bajramit, kur duhet të vijë mesazhi për besimtarët, kur ky mesazh duhet të vijë në funksion të rritjes dhe konsolidimit të harmonisë fetare, politika e shikon çështjen në këndvështrime të ndryshme. Natyrisht politika ka drejt të debatojmë. Të debatoj, o ja të ditë, të debatoj në për institucione, të marri vendimet e duhura dhe gjëra të bëhen pa zhurmë. Sepse në rast se politika do tentoj të fusi zhurmën edhe institucionet fetare, atëherë është një gjë shumë e rëndë. Dhe një pyetje të fundit para se të fus spotet publicitare. Ka pasur ditën e hënë, por kjo është një gjë e vazhdueshme, pra e përsëritur, një kolaps në trafikun e Tiranës, një qytet që po ashtu thash ju e njihni mirë, për arsye edhe të punimeve në qendrën e saj për të sjellë një qendër të re, duket se po krijohet një problem i vazhdueshëm për qytetarët, qoftë për këmbësorët, por sidomos për trafikun. Si e shihni këtë problem në Tiranë? Nuk është thjesht Tirana, është kryeqyteti i Shqipërisë. Atë ditë mund të kisha përfunduar edhe unë në trafik i bllokuar. Por atë ditë unë kam qenë në një vizitë pune në Itali dhe kam djegur këtë me shqetësim nga Firenze. Qytet i cili... U informuat për atë që po ndodh? Natyrisht unë informohem për gjithçka në kohë reale, por mund t'ju them, jo më kot ju referova Firenzes. Është qytet, sikur se dini, shumë i vjetër. Shumica i bllokuar. Shumica i bllokuar, sidomos qendra historike, dhe ata kanë punuar në mënyrë shumë harmonike për ta kompensuar me bypasse, me unaza rreth e qark dhe qyteti funksionon për bukuri. Tirana nuk po funksionon. Edhe një herë dalim tek problemi kronik i unazës. Nuk është merit e askujt që vazhdon kjo situatë në Tiranë. Flisni për unazën e madhe. Ju e dini që unë kam iniciuar një tryezë në vjeshtën e vitit 2007. Atëherë kur klima e komunikimit ishte më e mirë dhe është diskutuar në mënyrë të qartë vetëm për unazën e madhe. Duke marrë në konsiderat nevojën e bashkëpunimit të qeverisë dhe pushtetit vendor, për të bërë një unazë që për fat keq mbetet një nga vendimet e qeverisë së fundit komuniste, e Adil Çaçanit. Dhe nuk është kryer kur Tirana shumë fishohet. Tirana ka shumë pallate sot, ka shumë automjete. S'ka një unazë, ndërkohë që sot Tirana është marrë vendimin në këtë buxhet për të filluar, mos gaboj. Unë domethënë e pres me padurim që ky projekt të fillojë të realizohet. E pres këtë jo thjesht si përfaqësues i një institucioni që kërkon që gjërat të ecën, si qytetar. A do keni, a mund të ndërmerrni ju sërish një nisëm për të ulur kryeministrin dhe kryetarin e bashkisë për të gjetur një zgjidhje edhe për qytetin? Natyrisht jam shumë i predispozuar që nëse do të shihet arsyeshme për t'i dhënë veprim gjërave që kanë ngecur, unë jam gjithmonë i predispozuar, por jo për t'u mbledhur dhe vetëm për të folur. Po patjetër për t'u mbledhur për gjëra konkrete. Dhe unë besoj që nuk është e nevojshme që të realizohen takime të tilla, sepse kuadri ligjor funksionon. Por gjithsesi Tirana është 1/3 e popullatës së Shqipërisë. Vullneti është që patjetër duhet ketë një komunikim, një bashkëpunim, sepse vërtet ka polemika, ka debate, ka vonesa, po tek e fundit është kosto që i shkon qytetarit. Dhe çdo njeri nuk është i përjashtuar. Qoftë ky personi që lëviz me eskort, qoftë një qytetar i thjeshtë. Sepse nuk është normale që ti duke lëvizur me eskort i krijosh shqetësim qytetarit tjetër. Nuk është e drejtë. Edhe nëse ti lëviz një herë të vetme në qytet. Sepse rrit nervozizmin, çdo njeri ka të drejtë të shkojë, do shkojë në spital, do shkojë në institucion, do shkojë në interesat e veta, dhe nuk është arsyeshme që vazhdimisht të kemi bllokime për arsye sepse kalohet me eskort. Unë e kuptoj, por kjo ndodhet në vendet në qytetet europiane, por ka rrugë, ka mundësi alternative, ka rrugë pafund. Ky është i vetmi qytet, zoti president, dhe ju e dini që ka mbetur me rrugë të ndërtuara kryesisht në kohën e Italisë. Unë pata rastin edhe një herë të takoj persona që kanë planin e rregullimit të Tiranës, që është plani viteve 30, dhe aty shikon larg pamësinë e urbanistëve
Italian, të cilët kanë parashikuar që edhe në vitin 2010 rrugët e ndërtuar edhe larg pamësinë e Mbretit Zog, patjetër, sepse ka qenë vizionar, për ndërtuar një bulevard që duke sigurisht nuk ka vendosur vetë përgjegjësinë e rrugës, sepse unë dëgjoj politikanë që përcaktojnë nëse duhet të jetë rruga 10 apo 12 metra, por politikanë ka një detyrë. Të thras specialistët më të marrë, të ketë vendimarrje, të ketë vizion politik, në fund fare janë specialistë ato që e bëjnë. Ata e dinë cili është kapaciteti i qytetit, sa është popullsia, si do jetë perspektiva. Natyrisht që duhet të ketë studime cila do të jetë perspektiva e aksit Tiranë-Durrës. Sa do të jetë? Sa është në gjendje të absorbojë? Ku do të jenë bypass, ku do të jetë unaza? Dhe vetëm atëherë këto gjëra garantojnë afatgjatë, garantojnë për brezat. Se shpreja ose debati që bëhet midis politikanëve mund të jetë në një eficiencë afat shkurtër. Absolutisht. Sot kur ne themi që Mbreti Zog ka qenë shumë vizionar, ishte pikërisht sepse ja adresoi urbanistëve me famë botërore, sikur janë italianët. Disa nga arkitektët më të dhe sot e kësaj dite, ju e dini shprehen e një udhëtarit huaj që kam parë qytet pa rrugë, por nuk isha parë rrugë pa qytet. Kjo të tregon që i ka qenë shumë vizionar, i ka paraprirë të gjitha zhvillimeve, dhe sidomos zhvillimeve kaotike. Sepse po mos ishte ajo rrugë, ose ai bulevard, kam frikë se përfiteroni me ndërtimin dhe kohës komunizmit do kishim me qytet. Një ditë të bllokohet bulevardi, është në stas total i gjithë trafiku. Atëherë shkëputemi për spotet publicitare, rikthehemi në transmetim drejt për drejt pas pak. Jemi kthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë intervistë me presidentin e Republikës, profesor doktor Bamir Topin. Në këtë pjesë të dytë që do jetë më e shkurtër do fokusohemi disa probleme sociale dhe në pjesën e tretë do të ndiqni pyetje të disa pedagogëve të Universitetit Evropian Tiranës dhe Universitetit Marin Barleti. Zoti president, doja t'ju pyesje për 2-3 gjëra që lidhen me imazhin e Shqipërisë, por edhe me probleme të forta sociale të Shqipërisë. E para është një ngjarje tragjike dhe dramatike në Sukt, ku 4 fëmijë humbën jetën për arsye të asfiksimit. Çfarë duhet bëjë Shqipëria, ç'masa duhet marrë vendi për të reduktuar varfërinë dhe për të gjetur për të mos ndodhur më ngjarje të tilla? Ai ngjarje sigurisht ka qenë e tmerrshme. Ngjarje tragjike. Besoj ky është konsensusi i gjithëve, të qenë tronditse për të gjithë. Por nuk mjafton vetëm ti konstatojmë, sepse patjetër janë gjëra që normalisht nuk duhet ndodhin. Por çështja e reflektimit është më e rëndësishme. Çfarë mund të bëjmë? Dhe çfarë duhet bëjmë? Pari do thoje që drejtësia sociale, sikurse shkruante sot një nga profesorët e pedagogjisë e psikologjisë, është gjëja më e rëndësishme. Pra në këtë vend vërtet ka nevojë që të ketë drejtësi sociale. Marr konsiderat pikërisht këtë ngjarje, arsyet pse ndodhi kjo ngjarje, sepse nga një ngjarje pastaj mund të dalim edhe në diskutime më të gjëra. Mund të themi që gjërat duhet të funksionojnë sipas ligjit në mënyrë korrekte për të gjitha institucionet, qofshin këto publike, qofshin këto private. Vërtet është komentuar shumë për historinë e energjisë elektrike, për atë që solli që imponoi ndezjen e qeriut, nuk dëshiroj të merrem në mënyrë shumë analitike se që ndodhi. Në rastin konkret. Në rastin konkret, por dëshiroj të bëj një trajtim dhe një apel. Që është? I cili ka të bëjë prap me politikën, me institucionin që prodhon ligje, ku detyrimet të mos jenë thjesht për qytetarin. Po të jenë në radh parë për kompanitë, të cilat janë më të organizuara dhe duhet të jenë në funksion të qytetarit. Në shkuptim. Kuptimi shumë i thjeshtë dhe do të jem shumë racional në këtë trajtim. Gjithmonë kam fjalën për rastin e shkëputjeve të energjisë elektrike. Vërtet ka nevojë që çdo qytetar të jetë shumë korrekt me pagesat e energjisë.
ndoshta edhe është pjesë e një politike për çështjen e rritjes çmimeve, por nga ana tjetër duhet të ketë një përgjegjësi pa të madhe dhe nga kompania. Në rast se sot kërkohet përgjegjësia vetëm tek qytetari dhe askush nuk mban përgjegjësi për mira aparate të djegura nëpër familje. Kur kjo ndodh në persona të veshur me funksione publike dhe nuk kanë mundësi ku drejtohen, përfytyroni pozicionin e qytetarit thjesht. Çfarë do të bëj? Pa llogaritur faturimet e egzageruara, jo korrekte? Absolutisht është një çështje tjetër. Pra, çështja është të vendosim drejtësinë sociale. Drejtësia sociale do thotë zbatimi i ligjit dhe paraligjit të gjithë. Jo ato që janë më të pushtetshëm nga pikpamja e organizimit të kompanisë dhe burimeve financiare, që edhe kur shkojnë gjërat në gjyq, pastaj e kanë më të thjeshtë për ta drejtuar. Por duhet të gjithë, sidomos institucionet e shtetit, vetë politika të jenë rreth parë suporte për interesat e qytetarit. Kjo nuk është një deklaratë populiste, por kjo është një deklaratë që bëhet për çështje që janë konkrete. Edhe njëri ju thash, interesoni, besoj edhe ju, të njëjtin problem keni, jam interesuar dhe shumë njerëz vuajnë nga ndryshimet, luhatjet e tensionit, vuajnë nga djegjet e aparaturave dhe në fund fare janë ato që e paguajnë. Pra e kam fjalën këtu. Të gjithë duhet të jenë të përgjegjshëm për funksionet që kryejnë, kompanitë private dhe ligji duhet i detyrojë sikurse detyron çdo qytetar. Duhet ndërmarrë shteti masën ndaj tyre? Po, sigurisht që po. Kush më shumë se shteti mund ta rregullojë këtë çështje? Që e rregullon nëpërmjet akteve ligjore, rregullatore, por edhe nëpërmjet inspektoriatëve. Ne gjithmonë jemi në favor të krijimit të gjitha kushteve për të gjitha kompanitë, qofshin këto vëndsa apo të huaja, për të krijuar kushte korrekte, normale të operimit, po nga ana tjetër kemi detyrim që çdo qytetar, qoftë ky më i thjeshti, duhet jetë në mbrojtjen e shtetit që garanton funksionimin e ligjit. Ç'mund të bëj pushteti lokal për të garantuar ose për të përmirësuar kushtet e njerëzve që janë nën limitin e varfërisë? Natyrisht që këto janë politika të cilat lidhen jo vetëm me pushtetin vendor, këto janë politika mjaft komplekse, janë integrale. Ju e keni fjalën për indeksin E varfërisë. E varfërisë, për mundësit për hapin e fronteve të reja të punës, për integrimin e njerëzve, me që i hyra rastet konkrete, shumë dramatik, po gjithsesi, pushteti lokal e dinte që një nën largohet duke lënë 4 fëmijë që quhen të mitur në shtëpi. Duhet të marrin masa dhe këto drejtimet për të parandaluar se gjithçka mund ndodh. Së pari, pushteti lokal konsiderohet pushteti më afër qytetarit. Dhe ju keni drejt sepse, sidomos nëpër komuna, dihet inventari i njerëzve, dihet konfiguracioni i familjeve, dihet situata sociale, dihet ku janë vendosur, pra çdo gjë fillon me detyrimin për t'u identifikuar. Atëherë, ka prioritete, ka familje që natyrisht janë mirë, por kjo nuk mund të shkojë në linjën e solidaritetit human të një familje për ide. Duhet që pushteti vendor të jeti drejt, dhe këtu dalim sërish tek tema e drejtësisë sociale. Pra je në një komunë, komuna ka kryetar komune, ka dhe këshill komunal, dhe patjetër duhet të jenë më të ndjeshëm. Ka gjëra që janë shumë prioritare. Në rast se janë 4 fëmijë të mitur që jetojnë në një hapësirë 4x4, nëna detyrohet të punojnë natën për të mbajtur ato, atëherë tregon që këta njerëz që janë zgjedhur që të jenë të ndjeshëm, që të operojnë me politika sociale dhe ekonomike, do me thonë që nuk janë të ndjeshëm. S'kanë bërë detyrën e tyre. Zoti President, pak kom parë një pastor gjeti vdekjen si pasojë gjakmarrjes pa pasur konflikt me askënd. Thjesht sepse një afërm i tij kishte qenë gjak. Çfarë mund të bëhet dhe ç'po ndodh me gjakmarrjen në Shqipëri? Natyrisht një plag e cila ende nuk po mbyllet. Po t'i referohemi... A është një plag që po stimulohet nga mungesa e një drejtësie efikase? Natyrisht çdo gjë lidhet me drejtësinë. Në rast se drejtësia funksionon, institucionet funksionojnë, në rast se autorët
të cilët në emër të gjakmarrjes shkojnë bëjnë krimin, nuk përfundojnë aty ku duhet përfundojnë. Ose përfundojnë me dënime shumë buta. Po sigurisht pra. Kanë fjalën për vendin e vuajtjes dënimit dhe me masën e merituar, që të konsiderohet si një akt kriminal që i merr jetën tjetrit, atëherë gjërat pastaj vetvetiu do të kenë terren ku të aplikojnë disa rregulla që quhen rregullat e gjakmarrjes që edhe ato nuk i respektojnë. Fakti që shkon gjakmarrja del edhe nga një rregull që normalisht nuk është koha e t'i referohemi më, sepse janë kohë të reja për Shqipërinë. Përfitëroni, shko vritet pastori, shko vritet femra, gruaja në emër gjakmarrjes, pra janë jo vetëm deformime, por janë, unë do t'i konsideroja çështje të hapura të një kriminaliteti i cili nuk mund të fshihet qoftë edhe mas temës së gjakmarrjes. Zoti President, një nga problemet më shqetësuese të Shqipërisë, e cila duket se fokusohet si një nga industritë më fitimprurëse të saj tek turizmi, është problemi i plerave. Ndërkohë që Shqipëria duket se po klasifikohet në shumë artikuj, po i referohem Lonely Planet, që është një nga guidat më prestigjioze sot në botë, që ka referuar si një vend për të vizituar, ndërkohë druaj se shumica e turistëve që do mbrinë në Shqipëri do ndeshen me kapulet ose pirgjet e plerave që shfaqen në çdo anë rruge në qytetet e Shqipërisë, madje edhe në vendet më turistike. Si do zgjidhet ky problem? Ose nëse unë ja bëj pyetjen më të thjeshtë në botë, si do shpëtojmë nga plerat? Është një çështje jashtëzakonisht e ndjeshme dhe ju përfitëroni që një vend si Italia, i referohen prapë Italisë, problemin më të madh Ka të njëjtin të karakterit politik dhe administrativ e ka pikërisht me çështjen e plerave. Një çështje e cila ka marrë për masat asaj natyre që ka paralizuar qytete, sigurisht është Napoli. Ne vërtet bëjmë politika të promovimit turistik që është shumë e rëndësishme, se është një nga prioritetet e ekonomisë shqiptare. Edhe në mos qoftë i trajtuar në këtë mënyrë, çdo njeri duhet të jetojë në një ambient të shëndetshëm. Është përgjegjësi e pushteteve lokale, por është përgjegjësi e vetë qytetarëve. Patjetër është një përgjegjësi e përzierë, mikse. Është sa i qytetarit, sa i pushtetit vendor. Por në fund fare, përgjegjësinë institucionale merr pushteti vendor, i cili ka detyrimin që të orientojë drejt shëndetësimit të plerave, edhe për ato njerëz që nuk janë të ndjeshëm dhe nuk janë të aftë të menaxhojnë territorin urban. Kështu që nga kjo pikpamje, besoj që kjo ndjeshmëri Ja një nga plazhet e Shqipërisë. Për fatin tonë të keq. Shpërtar të keq që ky plazh, kjo mundësi që ka Shqipëria që një vend i vogël të ketë një vit të gjatë bregdetare, në kohën kur ne bëjmë promocion që të vinë dhe të tjerët, na kthehet në një makth për shkak të papërgjegjshmërisë për ta trajtuar në këtë mënyrë. Nuk po them pasaj për derdhjet e ujrave të zeza, pa mundësinë e kontrollimit nga pushteti lokal këto drejtime. Unë besoj që do të ketë masa konkrete? Unë besoj që është momenti që duhet të ketë jo vetëm vendimarrje, por duhet të ketë një ndërgjegjësim të fortë të njerëzve të cilët kanë vendosur të ndërtojnë shoqëri apo infrastrukturë turistike. Pra një njeri që ndërton një hotel në Bregdet, patjetër që është shoqëruar me një leje që merret nga komuna apo nga bashkia, dhe patjetër... Por në të raste që nuk zbatohen? Patjetër duhet ketë patjetër dënime, penalitete detyrimisht. Zoti President, dy pyetje që lidhen me rajonin. Kosova ka hyrë në një moment mjaft tensionuar, jo tensionuar, po delikat të ekzistencës saj si shteti i pavarur, ka pasur një rrëzim të qeverisë me vetë votat e qeverisë zotit Thaçi, duket se po hym zgjedhje. Jeni optimist për të ardhmen e Kosovës? Natyrisht Kosova brenda 2 vitesh e pak ka demonstruar që të ruaj jo vetëm strukturën e shtetit, por patjetër të promovoj edhe debatin politik. Në një këndvështrimi, natyrisht mungesa e stabilitetit politik në Kosovë të sjell një keqardhje, por nga ana tjetër, mënyra e menaxhimit që po bëjnë partitë politike, të cilat po e realizojnë dhe kalimin në një fazë tjetër zgjedhore pa trauma,
të bën të mendosh që klasa politike e Kosovës, institucionet e Kosovës, vërtet kanë arritur në një stat maturimi të përgjithshëm. Kam parasysh këtu mënyrën e komunikimit, mënyrën e zgjedhjeve nëpër partitë politike, mënyrën e komportimit të liderëve politik. Sigurisht, ajo që ndodh në Kosovë sot ka ndodhur në vende që kanë demokraci të konsoliduar. Futen në një situatë zgjedhore si pasojë e rënies së qeverisë. E rëndësishme është që të dalin dhe me sa duket do të dalin në mënyrë shumë korrekte nga këto zgjedhje. Zotë President, pyetja e fundit para se të fut spotet publicitare të kalojmë me pyetjet e pedagogëve, është ju keni folur vazhdimisht dhe duket se ka pasur një vëmendje jo vetëm shqiptare, por edhe vendeve tjera për të krijuar edhe një quhet Schengeni ballkanik. Pra ndërkohë që pothuajse të gjithë vendet e Ballkanit po aspirojnë tani shumica me përjashtim të Kosovës janë futur në Schengenin e madh evropian, nuk kanë një Schengen midis tyre. Pra mund të udhëtosh më kollaj sot me një vizë për të shkuar në çdo vend të Europës, po e ke të vështirë të shkosh në disa nga vendet e Ballkanit. A ka ngecur kjo ide për një Schengen ballkanik? Ideja e Schengen ballkanik është artikuluar nga të gjithë leadershipi i vendeve të Ballkanit perëndimor, por nuk ka një zhvillim konkret. Dhe mund t'ju them që investitorët e rëndësishëm nuk shohin me vëmendje thjesht investim në një vend të caktuar të Ballkanit, por shikojnë territorin ballkanik si një territor të përshtatshëm për investimet e tyre të mëdha. Dhe kjo e bën të domosdoshëm patjetër komunikimin për një treg që konsiderohet treg 50 milionësh. Po. Që është shumë e rëndësishme që të komunikojmë midis tyre dhe dialogu politik që patjetër ditët më të mira midis vendeve të Ballkanit detyrimisht kërkon rritjen e mundësive të komunikimit të ekonomisë dhe të biznesit. Mund të funksionojë si ide? Absolutisht. Është një ide që është shumë racionale dhe shumë konkrete. Është konkrete. Është konkrete. Atëherë shkëputem edhe një herë për spotet publicitare, kthehemi për pjesën e fundit të pyetjeve nga pedagogët e Universitetit Evropian dhe Ati Mari Mbarleti. Jemi kthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë intervistë me presidentin e Republikës, profesor dr. Bamir Topin, është pjesa e pyetjeve nga studentët dhe pedagogët e universiteteve. Fillojmë vetëm nga një pyetje secili, ju lutem. Po. Pedagogët në Universitetin Mari Mbarleti. Zoti President, ju thatë që nuk jeni supervizor i palëve politike, po në të vërtet dhe pikërisht ju jeni arbitri i tyre. Në krizën që ka filluar që në janar të vitit të 2009, duket sikur ju jeni duke mbajtur anën e politikës në dëm të popullit me heshtjen tuaj. E thonë të ambasadorët që politika tashmë është bërë një çështje private dhe jo publike dhe ju duhet të ndërhyni. Duke vijuar më pas dhe me kritikën që është bërë në raportin e Komisionit Evropian që roli i kreut të shtetit nuk ishte një rol aktiv. Atëherë do të ndërhyj presidenti i Republikës në zgjidhjen e kësaj krize politike? Ju falenderoj. Faleminderit për pyetjen. Unë mendoj që kjo pyetje në pjesën më të madhe të saj u ezauruar gjatë emisionit. Mund të them që presidenti ka mbajtur pozicionin e dur institucional dhe konstitucional, sepse ju keni parasysh që presidenti nuk mund të ndërhyjë duke dhënë opsionet e veta politike, sepse politika është çështje e përcaktimit të palëve politike. Atëherë në mënyrë të tërthortë ose anasjelltas, unë do të thoja që në të njëjtën mënyrë ka dështuar edhe faktori ndërkombëtar që ka supervizuar politikën shqiptare. Pra, e thënë ndryshe, presidenti din të ruaj shumë mirë konturet e veta, të bëj apele publike dhe duhet të jetë shumë kujdesshëm të mos jap leksione të cilat konsiderohen leksione politike. Por mesazhet kanë qenë të qarta, edhe ato mesazhe që u përcollën sonte nga kjo studio. Pra, edhe një herë, çështja e vullnetit politik është çështja që duhet të shqetësojë dhe është një çështje që i takon partive politike. Edhe apeli nga kjo studio është që palët politike duhet të dinë të forcojnë dialogun, të forcojnë bashkëpunimin, sepse midis dy individëve apo dy partive politike, në rast se nuk ekziston një predispozicion për të filluar dhe vazhduar dialogun, atëherë nuk ka të bëjë as presidenti, as shteti, as shoqëria dhe as ndërkombëtarët. Dhe unë besoj që edhe ky apel doli shumë i qartë sonte. Faleminderit. President, Erion Delvina, Universiteti Evropian i Tiranës. Nga dreka e të 20-ve, në fillim korrikun e vitit 2007,
Në këtë legjislaturë vetëm 4 prej tyre janë të pranishëm, njëri prej cilëve pritet të lërë mandatin për angazhimet e veta në zgjedhjet lokale. Sa mendoni se ka ndikuar kjo në 2 opsionet më të pritshme prej jush, atë të rikandidimit ose të rikthimit në struktura drejtuese të Partisë Demokratike? Keni filluar të mendoni për një rrugë të tretë? Faleminderit. Unë besoj që vërtet, kur zoti Fevziu bën pyetje dhe kur unë përgjigjem, minimalisht vëmendja nga auditori këtu duhet të jetë në mënyrë që mos bijem në përsëritje, por unë për t'ju respektuar në pyetjen që bëni, mund t'ju them që nuk kam bërë kalkulime se cili është fati politik i njerëzve që militojnë në partitë politike, qofshin këta edhe miqtë e mi. Sepse dominant i pozicionimit të personit që sot është president e Republikës është pikërisht ajo që intereson të gjithë njerëzve. Që të jetë një president që të garantoj ekuilibrin e institucionet, partive politike dhe në radhë parë në interes të qytetarit. Po? Mbroma. Danieli Ace, pedagog në Universitetin Marin Barleti. Zoti President, si do ta cilësoni, si do ta gjykoni performancën e qeverisë shqiptare në luftën kundër korrupsionit? Më konkretisht, ju lutem. Sigurisht, çështja e korrupsionit është një çështje e cila vazhdimisht është trajtuar, ka nevojë të trajtohet dhe për të qenë i konformuar, do thoja, me opinionin e Komisionit Evropian, i cili më duket një vlerësim shumë realist, shumë profesional dhe i paanshëm, do thoya që mjaft gjëra janë bërë, sepse gjërat nuk kanë të bëjnë thjesht me trajtimin individual të çështjeve, por kanë të bëjnë me kuadrin ligjor, kanë të bëjnë me performancën e institucioneve që merren me zbatimin e ligjit, po mund t'ju them që ende mbetet shumë për të bërë. Dhe një nga elementet të cilët unë e kam anoncuar, e kam elaboruar, e kam deklaruar, ka qenë pikërisht që të gjithë përfaqësuesit e lartë, qofshin këta politikanë, por edhe gjyqtarë, duhet dorëzojnë imunitetin. Dhe jam referuar në radhë parë presidentit të Republikës. Dhe gjyqtarët? Edhe gjyqtarët, absolutisht. Absolutisht. Bëhet fjalë për një situatë ku gjithë secili duhet të jetë i hapur për t'u investiguar nëse ka fenomenet kësaj natyre. Çështjet e korrupsionit, fenomenet korruptive janë në të gjitha fushat. Kështu thotë raporti. Ka Absolutisht. pengesa serioze në hetimin e rasteve të korrupsionit gjyqësor, kryesisht për shkak të faktit se ligji u jep gjyqtarëve imunitet plot. Kjo është arsyeja sepse atë raport e kam studiuar, jo lexuar, e kam studiuar në mënyrë shumë analitike, me shumë vëmendje. Fakti që jam deklaruar që është një raport shumë realist, shumë profesional, kjo është arsyeja që po i referohem fjalë për fjalë. Pra, gjërat vërtet thuhen, deklarohen, por duhet patjetër të ketë edhe shembuj të karakterit individual. Dorëzim imuniteti. Përshëndetje, jam Restina Piro, studente e Universitetit Evropian të Tiranës. Doja të thoja si presidenti i Shqipërisë, pse po heshti për krizën politike dhe si mund të ketë një zgjidhje? Pari, unë ju falenderoj për pyetjen, besoj që sinkronizoni në të njëjtën çështje. Nuk mendoj që presidenti po hesht për krizën politike. Edhe një herë, mund t'ju them që presidenti i jep apelet e duhura për të mos interferuar, për të dhënë më shumë mesazhe që normalisht i takojnë vetë partive politike që duhet ta trajtojnë dhe duhet ta deklarojnë. Pra çështja e ndërhyrjes në krizën politike është një çështje shumë delikate. Sepse detyrohesh në disa raste që të jesh më i shprehur në një drejtim dhe mund të akuzohesh pikërisht nga ajo palë që ti tenton ti thuash shiko se e ke gabim, ndërkohë që ka shumë mekanizma që duhet ta evidentojnë këtë punë.
Ja, unë po ju risjell edhe herë në vëmendje çështjen e gjykatës administrative. Kanë folur institucionet e tjera mbasi presidenti ishte shprehur më shumë se 3-4 herë. Dhe për herë të parë jam shprehur kur ishte ende legjislatura kaluar. Pra duhet jeni të vëmendshëm të dëgjoni prononcimet e presidentit në kohën e dur. Vërtet prononcimet duhet të jenë të drejta, duhet të jenë patjetër korrekte, nuk do të japin karakterin që ti po interferon në një proces që ka të bëjë me vullnetin e palëve, por patjetër që duhet thonë që presidenti vërtet ka dhënë mesazhe atëherë kur duhet ipen. Mirëmbrëma i nderuar zoti president, Elona Bano, pedagoge pranë Marinbarletit. Pyetja ime është në lidhje me krizën e cila është në përzgjedhjen e anëtarëve të gjykatës lartë dhe të gjykatës kushtetuese. Ju keni formuar një ekip së ekspertësh pranë presidencës, të cilët janë ekspert mirëfill të paanshëm që kanë bërë dhe këtë përzgjedhje të këtyre anëtarëve të cilët dolën përpara komisionit ligjor. Pyetja ime është, ky grup ekspertësh është marrë thjesht me përzgjedhjen e tyre me disa kritere të cilat përputheshin apo jo me kriteret e vendosura nga komisioni ligjor, dhe a do të ishte më mirë që këta ekspert të vinin si palë mbrojtëse pranë këtyre anëtarëve në seancën që është bërë, në seancën auditive, në mënyrë sepse në një moment ju u prononcuat, atë ishte një vendim politik e gjitha. Mbas tek kështu do të kalonim këtë lapsus. Faleminderit. Procesi i përzgjedhjes së kandidaturës gjykatës lartë dhe kushtetuese është një atribut ekskluziv i presidentit. Pra, gjithmonë, kur ka çështje delikate, kur ka çështje të diskutueshme, gjithmonë i referohemi dokumentit themeltar. Fakti që kjo pyetje vjen nga një studente e universitetit, patjetër, pedagoge apo student? Pedagoge. Aq më shumë, pedagoge. Tregon që niveli akademik duhet të di të perceptojë që predominon kushtetuta. Përderisa është një atribut ekskluziv i presidentit, mund mos kishe qenë fare e nevojshme që presidenti të deklaronte grupin e ekspertëve që e mbështesin në këtë proces. Po për ta bërë procesin më transparent, për ta bërë procesin më të kujdesshëm, për të bërë filtrimin jo vetëm të kritereve ligjore, por edhe profesionale të karrierës, u bë ky proces që i dha mundësinë presidenti të zgjidhte në fund ato figura që ishin relativisht më të kompletuara. Kjo e bëri procesin më transparent, më bëri mua më komod në përzgjedhjen e kandidaturave dhe pastaj çështja e perceptimit dhe vlerësimit të kandidaturave janë patjetër atribute të parlamentit sipas kushtetutës. Pyetja fundit? Arbër Beçanga, Universiteti Marinbarleti. Atëherë zoti president, gjyqësori nga sondazhet e bëra dhe nga raporte ndryshme rezulton të jetë i korruptuar. Gjithashtu është njëjti sistem gjyqësor që vendos dhe vonon drejtësinë. Atë ku mendon se qytetarët duhet të drejtohen drejt Strasburgut apo në vetgjyqësi? Faleminderit. Absolutisht keni të drejtë sepse dhe ju e referoni atij vlerësimi që ka dhe Komisioni Evropian për gjyqësorin. Patjetër duhet që sistemi i gjyqësorit në Shqipëri duhet të shëndetësohet. Dhe njerëzit duhet të gjenë drejtësinë pikërisht tek sistemi i drejtësisë në Shqipëri. Padyshim që na ofrohet edhe mundësia dhe aksesi për të drejtuar Strasburgut, sikur se ka ndodhur me shumë procese që kanë bënë kryesisht me pronësinë, për gjëra që duhet të zgjidheshin këtu, dhe patjetër kjo është një thirrje që vjen jo thjesht nga unë, që jam edhe qytetar, por jam edhe aktor, si kryetari i Këshillit Lart Drejtësisë, por jo i vetmi aktor, sepse këtu ka pjesën e vet politika, ka institucione dhe kanë vetë gjyqtarët. Pra thirrja është që, dhe kjo është një thirrje që vjen nga çdo qytetar, që drejtësia të jap drejtësi dhe vetëm atëherë ne do kemi konsoliduar shtetin e së drejtës. Pra kushdo njeri pavarësisht nga pozicioni, dhe kjo nuk është retorik, pavarësisht nga pozicioni, kur të shkoj tek drejtësia, të jetë koshient që në fund fare vendimi, verdikti që do marrë është ai i drejtë. Jetë i paanshme. Sepse ju e dini që ka procese, sidomos ato që lidhen me pronën, zgjatësin prej vitesh. Dhe patjetër kjo akuzon drejt për drejt sistemin e drejtësisë që nuk ka qenë i aftë që të japi verdiktin final brenda një kohe normale.
Atëre, me qenë se jemi në limitet kohore të përcaktuara, ju falenderoj që ishit sot në studio dhe besoj që zhvillimet politike do mundësojnë dhe takimet tjera. Me kënaqësi, edhe unë ju falenderoj që më dhatë të mundësi që të komunikoj me ju, me auditorin dhe me publikun e gjerë. Falenderit. Falenderit. Nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë të drejt për drejt me presidentin e Republikës, profesor dr. Bamir Topin, një intervistë në cilën kemi folur për gjitha zhvillimet politike duke nisur që nga ngërçi politik i prodhuar nga zgjedhjet e 2009-s tek problemet mjaft në preta të drejtësisë, ato që kanë ardhur nga progres raporti Bashkimit Evropian, si dhe problemet tjera të shoqërisë shqiptare. Do rishihemi sërish ditën e hënë në orën 22:30. Natën e mirë dhe mirupafshim.